Keriman! Keriman, syzeza ime, hape derën! Si duket nuk është në shtëpi. Alo, zonja Gjandan, unë tani jam në lagjen e Kerimanit. Nuk është askush në shtëpi, si duket ka shkuar diku. Jo, jo, as Kerimani nuk është. Sigurisht, zonj, ju mos o brengosni as pak. Si urdhroni, në regull ditën e mirë. Kaloni, kaloni, kaloni. Hajde. Unë tani kam lindur, ku do të shtrihem? Vajzti, aty brenda e ke shtratin tënd. O, do të mërzitem aty tërë ditën. Ma rregullosh shtratin këtu. Cemra vogël. Ai, bir. Regullo ma shtratin këtu. Si urdhroni, si urdhroni, ha? Po regulloja më i se nuk u bën nami. Për ty është leta, po jo? Ma shiko mua s'kan. Kjo ku të shkoj? Qfar fjallë është kjo? Qka të thotë se ku të shkoj? Kjo është edhe shpia ime. Ha, tani kjo bo shtëpia jote, po jo? Para disa dive ti më thëje mua se nuk është shtëpia jote, ha? Kur vin koha të paguen borgjet nuk është shtëpia jote, po kur vin koha që këtu të jetë grejote, me djalin të në bëhe shtëpia jote, apo jo? Mirë, tani. Ha, heshtë. Oskan, ku është shtrati i bebes? Çfarë shtrati? Si mendon çfarë shtrati? Ku do të flej kjo bebe? Shtrati brenda është i madh, do të fleni bashkë aty. Çka po thua ti? Unë të flej bashkë me këtë bebe të vogël dhe të shtyp në shtrat, apo? Më zvallu çmendet ti. Ah, sikur ai kishte mend më parë dhe tani na u çmend. Ai u gëzua shumë që lindi djalë, por nuk i kujtohej ti blej shtrat djalit. Çfarë baba ai je ti kështu Oskan? Me rregull do ta blej. Merë të shkoj blej tani. U zemra, babi, nuk duhet të blesh vetëm shtrat. Duhet të blesh edhe gjëra tjera. Ka shumë gjëra që duhet të blesh. Aty kam bërë një listë, të gjitha do t'i blesh. O zot, o zot, o zot. Çka është kjo? Çanta ato e morëm. Luhace, relaksator, çantë për beben, karroc, bajse për fëmijë, dollap, batanie të butë, stok të butë, dy mbulesa për bebe, termometër për dhomë, aromatik për dhomë. Bebefon, shtrat për të veshur bebe në korit për të larë, tre pal pijama, pes pal veshje të brendshme, pes të... Në nëra, qëka është kjo? A jam i detyruar të blejt gjitha? Tani me njëherë duhet i marë, por sikur të blejmë gadalë. Oskan, neve na lindi djalë. Të gjitha duhet, të gjitha do t'i blesh. Vajz, këto kushtojnë shumë para. E, atër t'a japim në e ti more djalin tonë. Le të kujdoj se qëteti për të. Atër po shkoj t'i blej këta. Ktheu shpejt. Kam shumë pak ndresa për beben, edhe frigoriferin mbushe, kuptove? Mish, djath, qumë, është ves. Unë tani sa kam lindur, nuk do të hatër ditën makarona këtu, apo? Unë duhet të ushqehem shëndetshëm, unë duhet të kem sa më shumë qumësht për beben. Ha? Ha? E ti kur do të regulosh shtratin? Me një herë. Birim, i vogël, birim. Vëlla, unë kam një telash të madhë, një telash shumë të madhë sa nuk më të paramendosht. Të ka lindur djalë, djalë, se pari gëzohu për këtë. Si për dalati, sigurisht, a është djalim, unë bëjmë kurban për ta. Po qka të bëjmë e nurajnë tani? Si qëverë të të bësh? Unë tani si të regoj ty. Shumë zoja të më anjakun, Kerimanin, ashtu pra. Oskan, Oskan i dashur, i dashur, ti me ndonë se është engjel, dhe për një qa shëndrojnë në djalë. I vendos duar në belë dhe fillon të nëmëroj. Shiko këtë listë. Shiko e vëlla, shiko e. Nëse i shkruaj me radhë, këto do të më duhet një meter letër, vëlla, të betohem. Të gjithë këto duhet për djalin. Do t'i blesh, vëlla. Më falë, Oskan, vëlla. Kur futesh në hamam, duhet të djersitesh. Do kujdesesh. Jo, vëlla, jo, nuk është ashtu. Kjo grua e plak njeriun për para kohe. Unë të betohem se nëse qëndron 6 orë me këtë grua në shtëpi, ti plakesh sikur je bërë 6 vite më shumë. Do të bëhesh si çmendur. Unë nuk e kuptoj pse ky njeri ju solli juve këtu në këtë shtëpi të ngushtë me fëmijë të vogël. Pse e bëri këtë ai? Unë akoma nuk mund ta kuptoj. Asë si se kuptoj dot. Çka don të thuash? Bi, ky njeri ka banesë si sallaj të madhe, të veshur për mrekulli. Unë nuk e kuptoj pse solli ti këtu ai, ha? Kjo do thosë se ai ko paskoj do vi këtu, do të vizitoj juve dhe pastaj do shkoj prapë. Si ka mundsi? Ai më ka një djalë, ai u bë baba. Ai do të bëj atë që i takon.
Apo bir? Më mirë mos ta hap gojën fare, apo jo? Jo, jo, hape, hape thua çka ke për të thënë. Vaj, shiko. Ky njeri, vite më pare la vajzën e ti hazalni dhe iku. Vite me ra nuk u lajmërua. Kush garanton saj nuk vepron kështu? A ishte problemi ti me gruan e ti, në regull? Unë nuk i ngjaj asaj. A i aslet nuk mund të më len mua. Ja shkatëroj jetën ati. Ketë të drejti, ti e bën këtë për bes. Gjumi, gjumi, kur ma vjen? Djali në nës kur po flen? Psh, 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 psh. Hajde, hajde, eja, eja, eja dhe shtru këtu. Hajde. Opa. A të ti nëzirë dhe këpucët? Nëzirë për besë. Apo birim, apo birim. Vëlla, unë si du të martohem me këta? Pasi të përfundoj gjykimi, si du të martohem me këta unë? Në regull, mund mund t'ja para dhe të përkujdesen për të t'i ndihmoj, por si du të martohem me ta? Qëfar do të bësh atëherë, ha? A do ta lësh në rrugë djalin me nënën? A më pyeti mua kur mbeti shtazan ajo? Vëlla, ajo t'u lajmërua disa herë, nuk përgjigjeshe në telefon. Po s'kan, ti nuk ke as pak mëshirë, me të vërtet po ta them. Ti nuk ke as pak mëshirë. Kjo u pa prej qasi kur e praktisi hazallin ti. Çka po thua ti? Çka lidhi me hazallin kjo? Ajo a nuk është vajza ime? Turp të kesh ti, turp të kesh. Ti e dije se është vajza jote, duke ditur e praktisi atë. Vëlla, ti e meriton çdo problem që të do të jetë, çdo gjë që po ta them. Engin të pak të vetëm një herë bëjë nga anë e ime, më vetëm një herë. A s'kam bëjë këtë, a s'kam bëjë atë. Ika ndë tani. Po ti që kemo, që ka punën të ndë? Më një që me ndër manjak. Gjelosh, që ka punën ti. A ti the mozani që ta sjell tabletin ty? Nuk dua. Ku është nëna? Shkoj t'i ndroj robat në toalet. Ha? Erdhi edhe ushqimi. Nuk dua. Nuk bën kështu bi, ti je detyruar të hash diçka. Nuk dua të thash. A, çorba pas ka ardhur. Provoj pak, do të shoj sa e mirë është. Nuk dua, ju thash, nuk dua. Në regull. Në regull, shpirë du të hash më vonë, lërgojni. Hazal, si e? Unë erdha të t'jap disa informata në lidhje me gjendjen tënde. Pse ndodhi, si do shërohesh, çfarë duhet të bësh që të shërohesh sa më parë. Ne do të flasim për këto gjëra, në regull? Nuk dua të flas. Por unë do të them gjërat mirë aty. Shiko, në momentin kur je rrezuar, e ke lënduar kurizin. Intervenimi nga kurizi nuk shkon në këmbë. Për këtë shkak ti nuk i ndjen këmbët. Por kjo do të kaloj. Sa të më këmbësh nga operacioni, do të fillosh me terapi fizikale. Shumë shpejt do përmirësohesh. Ne do të bëjmë çmos që sërish të fillosh të ecësh. Pra ju thoni se mund të bëni çmos dhe mos ndodha asgjë apo? Jo, Hazal, doja dalësh. Ti je shumë e re, nervat ripërtrihen vet, por ti duhet të durosh. Më e rëndësishmja është që ne të mos heqim dorë për shërimin tënd. Ah, sikur të vdisja. Pse më shpëtuat mua? Po të kisha vdekur, do të ishte më mirë. Vdekja është më e mirë se sa të jetosh kështu. Pse më shpëtuat mua? Unë nuk dua të jetoj kështu. A më kuptuat? Unë nuk dua të jetoj kështu, unë nuk dua të jetoj në këtë jetë. A më kuptuat? A sikur të kisha vdekur. Babi, unë nuk dua të jetoj kështu, a më kuptove? Unë nuk dua të jetoj kështu. Lërë më, baba, lërë më. Unë nuk dua të jetoj kështu. Unë frikohem, baba. Të lutem, më ndihmo. Unë nuk dua të jetoj kështu. Unë nuk dua të jem e lidhur për karrocën të rjetën, babi. Babi, të lutem, më ndihmo. Bi, do të ecësh, mos u brengos. Jo, nuk do të ecë më, jo. Unë nuk dua të jetoj kështu. Pse më shpëtuat mua? Pse? Bi, unë do të bëj çmos. Mos u shqetëso, do ecësh. Të lutem, më ndihmo, babi. Unë nuk dua të jetoj kështu. Mos u shqetëso, bi. Mos u shqetëso. Mirë, mashallah. Jo, nëna, ajo është shumë i bukur, njëjtë si qenç.
Në regull, pas pak do t'i dërgoj fotografit. Çka? A i kuptoj babi? Ja pse i tregove nën? Au, i dërua shumë? Au, Piri, si Luan o të thaun ti. Do t'i atuar dhe këmbë ti. Kë? Kush i kon ti ma, babajnë tënë? Oskan, kur do t'i marrë është ti këto? Qfar dëmi ke ti nga ata, majtë? Më pyet se a kam fjetur unë tër natën, tër ditën jam në këmbë. Pyet se a jam ulur një minutë, më pyet se a kam fjetur unë tër natën, ha? Më pyet se a kam fjetur unë. Për bëj se t'afuz, jo? Motra Kiriman, a ka mundësi ta nxehësh qumshtin? Si dhe nëse teshat janë gati, nxirin nga lavatriqja që të thahen. Deri nesër nuk thahen ato. O, që ka ndodhë, mërë, qarke, nuk ka gjë. E, halë, shikoj këtë bukurin, më shikoj këtë qohu, bukurin. Qohu, ajde. E, ja ti këtu me mua, ajde këtu. Më shikoj mua askan. Merdi dhe në majtë hundës, përbes do t'a gjë avokatin e Gjihangër Penarit dhe do t'a them të gjitha ati një nga një do humbësh gjithë shka. Çdo gjë, shiko, gjykimin do t'a humbësh, çdo gjë do t'humbësh ti Oskan. 1000. Çka? Do t'jap 1000, t'u bofsha kurbanti, të lutem që ndërro këtu edhe një javë. 5000. Motor? Ush. Përbes, ti e din Oskan, në këtë mosh ti më bëre mua dhe shërbëtore. U dogja. Në rregull, 3000 dhe fund. Shiko, Oskan, përbes, jo 3000, 300.000 të mija, për shkjo nuk durohet. Por në regull, unë të ta bëj të mirë për ty, për mos harro, vetëm për ty. Të lutem, motor, mos. Në regull, a më para do të mijapësh? Në regull, të premtoj. Më premton. Vetëm mos mijep se do të shohësh se çka do të bëj. Llogaria e Oskan Gylpenarit. Sërish ka tërhequr paraj? Po, tre herë. Në regull, tu që mund të dalështi? Shiko, njeri u e argjon parat si uj. Deri në ditën e gjykimit, ai nuk do të ketë as një cent në llogari. Oskan, a t'ja vendosin emrin djalit Gjan? Mua më pëlqen shumë emri Gjan. Gjan? Gjans. Wow, mrekulli. Po. Po pra. Emri tjetër le tjetë emri babaj tim. Hashmet. A kjo është babaj juaj? He. A emri në ti të javëm? He. Hashmet. Sigurisht, shpirt. Shpirtim, hajde shpirtim. Shikon, nëse nuk ka, nuk mund të sharohesh ti. Hajde, bia ime. Pra nën, nuk dua të thash, nuk dua. Gylseren në regull, është ti shko dhe pusho pak. Do të aprovoj unë. Hazal, të lutëm shpirt, të lutëm shumë, të lutëm haje një lukë për hatrin tim, të lutëm. Nën, nuk dua të thasha, nuk kupton, nuk dua, nuk do të ha. Nën? U, zemre ime, mirë se erdhe, zemër. Sa mirë që erdhe shpirtim. Nën, si do balafaqem të një me Azalin? Shhh, më s'folë kështu. Bi, hajde. Babi, po frikojmë shumë. Ju jeni motra dhe tër jetën do të takojnë. Për këtë shak ju duhet të bisedoni dhe të jeni të drejta me njëri tjetrën. Pa marë parasysh se cili është përfundimi. Hajde. Bi? Mirë se erdhe. Bi, ti nuk ka hëngër as pak. Hazal, unë erdha të kërkoj falje për te. Ato fjalë në Twitter nuk i ke shkruar ti. Kotë së kotë të fajsova ty, unë kërkoj shumë falje. Dil jashtë! Hazal. Hazal, të lutem mos bëj kështu, më falë.
Dil jasht të thash, dil jasht! Nuk duat të të shikoj ty! Pa shiko se në qërë gjendje jam unë! Shiko, shiko se si dukem! Çdo gjë për shak teje! Ti i bëre të gjitha! Për shak teje unë beta e lidhur për shtrati! Për shak teje unë beta e lidhur për shtrati! Qenë ke mërzitur dhe e brengosur, ti gënjeshtër! Ti nuk je mërzitur as pak, as që je shqetësuar. Çdo gjë për e qëllimishti, ti je shumë e lumtur tani, apo? Dili të gjithë jash, nuk dua t'ju shoh, dilni! Gjansu! Deri më së mërzit. Do të kuptohet se Ibrahimi është i pafajshëm. Do të kuptohet. Por kur? Ende nuk është caktuar as gjykimi i parë. Prej tani jemi shkatruar. Unë pa tjetër të shkoj në Kërkale. E kam pa tjetër Gyseren. Unë prej këtë nuk mund të shkoj edhe ta vizitoj Ibrahimin. Edhe në shtëpinë e Vjerrit ka vend ku mund të qëndroj. Edhe unë ashtu mendoj. Gyseren. Unë tua të pish diçka, por shumë ngushtohem. Pse ngushtohesh ti, më pyet? Mua urgjentisht më duhen para që të gjej një avokat. Më duhet me njëherë ta shes lokalin. A për këtë shqetësohesh ti? Do ta shesim, sigurisht që do ta shesim. Do të gjesh edhe avokat, pastaj ti nuk je detyruar të më pyesësh mua. Ky lokal është jo, ashtu është. Jo, nuk është ashtu, ne këtë vend e krijuam bashk. Pastaj mua më kanë ngelur edhe pak para. Jo, nuk bën, Gyseren, nuk bën. Në fakt unë të kam ende borxh ty, mos e paramendo këtë bile. Unë nuk kam nevojë për para, edhe ashtu harximet e gazallit i mbulon xhihani. Jo, Gyseren, nuk bën kështu. Edhe ti ke nevojë për para. Una nuk e di këtë gjë. Jo, nuk kam nevojë po të them. Sa ndra të mëdha kishim për këtë lokal ne. Sa punuam. Sa të lumtura ishim atë ditë. Së bashku punuam pa ndal. Tani ngadal puna i nga dora neve. Derja, atëherë morëm do të marim për sëri. Mësu mërzit ti. Mali kësa e botë mbetet në këtë botë. Në këtë botë ka brenga më të mëdha. Unë ashtë shumë mërzitem për Hazalin, sa që nuk mund të tregoj Gyseren. Hazali do të ecë. Do të ecë unë këtë e di. Mirë se erdhe, Mehmet. Gyseren, si e? Mirë. Shpresoj që Hazalit jetë bërë më mirë. Mirë është edhe jo. Edhe ti mirë se erdhe. A ka ndonjë të renga ti? Jo, ende nuk është caktuar data për gjykimin e parë. Unë pa përshkoj mendja në kam të Hazali. Sigurisht shkoti. Qelsa do t'i lënë anën tjetër, pre atje mund t'i marrësh me lëtësi. Faleminderit, Derja. Ashtu si që të thash, ti duhet të jesh e fortë. Në rregull? Ashtu si që të thash, shite lokalin dhe gjej një avokat. Hajde atër. Shpirtim. Hajde, qoftë e kaluar atër. Unë do të dërgoj. Jo, mos e mundo, unë do të shkoj vetëm. Jo, zemër, vetura është këtu afër. Nëraj, pse kjo bebe po qanë sërish kështu? Ku ta di, motër? Mos val ka gazra. Qumë shtyt, nuk i mjafton, qumë shtyt. Qiko, kjo nuk më kujtu as pak. Motër, më sjell pak qepe dhe buk për atje. Mos haro edhe kripën, rego? Qka ka lidhje qepa, kripa dhe buka? Qka të duhet qepa dhe buka me kripti? Do t'a bëj me krip dhe do t'a ha. O, zoti ma. O, zot, jepi mend kësaj, o, zoti ma. Vajzë ti as pak nuk shikon televizor? Tërkohën, mjekët flasin e televizor. Tërkohën, thonë, si për qumështin e nënës, i bën mirë ujti. Ti duhet të pish shumë uj, vajzë. Dë me thënë të pish shumë uj që të kesh shumë ashtë. O s'kanë natën e mirë.
Natën e mirë, mjeshtër. Natën e mirë. Natën e mirë. Ti e nuk shkove në shtëpi? Çka, do të shkoj në shtëpi, vëlla? Sigur atje ka qetësi, ha? Të dyja nga njëra anë më çmendur më përpes. Vëlla, ti je më baba. Mendo për djalin tënd, për djalin. Engin, çfarë do të bëjmë burr? Para zot më thoj, çfarë do të bëj? Në rregull, un bëjmë kurban për djalin tim, por atë nurajin të them se nuk mund ta duroj asnjë minutë më. Një minutë nuk e duroj dot. Çfarë do të bëjmë, më thuaj? Hajde të mbushim me një gotë çaj dhe të bisedojmë. Hajde, hajde. Me zi e vum tani bebe në gjumë. Tani fillu të na qaj nëna. Qka ndodhi vajz me ty? Qka do të ndodh me mua në kështu? Si qka do të ndodh? Unë beta në shesh me bebe në krah. O skani nuk do të më merë mua. Nuk do të më merë. Ai nuk e ka ndërmend të kur është zotë me mua. Po, nuk do të merë. Ti me ndoje se o të merë ai. Shumë faleminderit, motra Kiriman. Ti më dhe shumë oral mua. Me të vërtet faleminderit shumë. Shiko vajz, në raj. Ti nuk je në vetë dje se çka po ndodh. Ti nuk e di se çfarë po ndodh. Shiko tani. Vëllai im kok fort, po kum gur që ta merr kujdestarin e vajzës së ti dhe ta merr vajzën e ti. Tani ai nëse kurozohet me ty, do të humbi çdo gjë. Çdo gjë do të prishet, ë? Planet e ti do të prishen. Për këtë shkak ai nuk martohet me ty, motër shpirtun, po ta thënë. Nuk e kuptoj motra Kiriman. Ajo vajzë është rritur shumë. Çka do të bëj me të? A do ta merr në preher dhe do ta përkëdhel atë? Jo, ai nuk e merr pasi don shumë, por këtë e bën për inat. Tani familja Gyrpenar, familja që rriti vajzën tonë, janë shumë të pasur. Aj të pasur, mos pyet. Ata dhe po jetojnë në një vilë. Pra Boazi dhe Deti është në këmbët e tyre. Çka? Vilë? Në raj. Hë? Në fakt, nëse analizoj mirë dhe ti ke fat. Ke fat? Dhe ato shumë fat. Pse? Si pse? Tani kjo gjansuja? Është motra e djalit tënd Xhanit. Ata e kanë një baba, por nënat janë të ndryshme. Po, e? Mendo pak, Xhansuja pasunike është motra e djalit tënd, se kupton? Mendo ma thell pak. Zotri ju qoftë me fat. Faleminderit. Urdhroni çelësat. Përshëndetje, baba. Unë pas pak do t'hipi në autobus. A dëshirojnë t'i qka për i këtu? Në regull, shihemi në mbrëmi atëherë. Dhe Hazal, unë jam fizioterapiste, quhem Begyn, sot do të filloj me terapi. A ke emocione? Mos u emociono, nuk ka as pak nevoj. Nuk do të lodh ty, mos u shqetëso. A të kalojmë brenda? Sot do të bëjmë para pregaditje, të shohim. Hajde. Jo, jo, nuk ka nevoj të vini ju. Unë kur të përfundoj me pun, do të dërgoj Hazalin në dhomë. Jo, ne do të presim këto, ne do të presim këto. Në regull. Çdo gjë do të bëhet mirë, do të shikosh. Mos u shqetëso. Hajde. Bi, ne jemi këtu. Nëse ndodh diçka na thrit neve, në rregull shpirt. Hajde. Uf. Shumë e re që nga kjo. Po, shumë e re, por shumë e zonja në punë. Zotri Emiri tha se kjo është më e mira. Doja dalë ajo. Edhe Hazalli është e fort. Po, e fort është vajza ime. Ajo doja dalë. Ajo do t'ja dalë, do t'ja dalë sërish, o zoti madh, më ndihmo.
Ma jep dorën? Frikohem. Nuk ka pse të frikohesh. Të shtrim në shtrat. Shiko, ka liluar në sytë aty. Of, shkoj, shpirti, përbeth shkoj, of, përbeth shkoj. A nuk të vjen keq? Si, o bi, pas diku ditje të të humbë unë. Jo, nuk e them këta. Ti posilesh me mua si kur të jem 5 vjetë unë. A, ba, pse të mashtroj ti, mos jam manjakun. Ne po luajm këtu, ja pra. Unë që e më ratë një grip në arbi. Unë në fund të lojës mund të befasoj. Pris një këtu një minut. Motra e mine! Urdhëro, Bahtiar. Motor, kjo zonjë dëshiron të takohet me Gjansun. E edhe shiko një minut. Urdhëroni. Përshëndetje. Ne erdhëm të vizitojmë Gjansun. Një sekund, kush jeni ju? Çka ju duhet Gjansu juve? Gjansu, erdi një zonë që quhet Nuraj. Ajo dëshiron t'ju takoj juve. Kush po thua? Përbes edhe unë nuk kuptova asgjë sot Ri Rahmi. Ajo më tha se është nana e vllajt të Gjansut. Çka? Çfar vllaj? Bia, nuk të thash se ekipi jonë është i mbushur me të çmendur. Zotë, zotë, kush është kjo? Të shkojmë të shohim. Urdhëroni, ju keni dashur të më takoni? A, ju jeni Gjansu? Dalë një minut, bi, kush jeti, që kërkon këtu? Së pari në thuaj këtë neve. Unë jam Nuraj, gruaja e babit të vërtet të Gjansut, Oskanit. Qëke? Ky është Gjani, djali on, vëllai i Gjansut. Hajde. Vëllai im? Ai ka shumë gazra. Kur ngopet pasta, një orë nuk është i qetë. Deri në mëngjes që ndroj kujdestar pranë ti. Si quhet? Gjan, që të ngjaj me emrin e motrës ti, a vendosëm Gjan. A dëshironi ta merrni në krah? Nuk ndodh asgjë me të vërtetë. Kujdes. Kujdes, kujdes, ngadal, ngadal bi. Vir. A erdhe te motra jote ti? A erdhe te njihesh me motrën tënde ti? Ku është motra jote? A e don shumë motrën ti? Motra Kiriman më tha, merre djalin dhe dërkoje te Gjansu. Gjansu qenë ka shumë shumë e mirë, ëmbël si engjël. Ajo do të ketë dëshirë të njihet me vëllain e saj, më tha. Shiko, Kerimanin e zgjuar të shikon. Bi, po kur u martuat me Oskanin? Nuk jemi martuar ende. Ai nuk dëshiron të kurorzohet me mua për shkak të gjykimit për Gjansun. Nëse del në shesh lindja e Gjanit, pa mos që ne kurorzuar, unë do të shkatrohem. A edhe ashtu unë jam shumë në pozitë të vështirë. Ti ke shumë të drejtë, bi, shumë të drejtë. Gjansu, çka ndodh nëse babai nuk e fiton kujdestarin tënde? Edhe ashtu ti e vajza e tia, po? He, çka do të ndodhë, bijazje nuk do të ndodhë. Ti sa më parë kur rëzojsh me Askanin, le të dihet qartë se kush është nana dhe baba i ti. Edhe unë mendoj njëjtë. Gjansë shpirta, ke mundësi që ti të besedosh me Askanin që ai të heqë dorë nga kjo proces gjyqësor? Kush e di se sa vite të zgjas? Edhe vëlla yt meriton të ketë një mbiemër. Dysh ma kapi gishtin. E bebe t'ka bërë ashtu. Qka është kjo këtu? He? Jo i sola pelenat. Mirë, lërja aty. Sa vabën këtu. Ku është Nuraj? Gata dion, doli të shëtitit me djalin e saj. Mirë moj, le të qëndroj sa më gjatë atje. Nuk e di përbes sa do të qëndroj gjatë, por di që prej në mëngjes deri në darkë, po those kur do të kurorzohet ai me mua, unë nuk e besoj, por... Motor, jam shumë i uritur, a ka diçka për drekë? Ha, po, ka, kam zjerë helëm,
edhe rënju ti kam cëptuar mire mirë, a të shiron tash? Mos folë me palidhje, njafë se me lodhët mua. Do t'ik, do t'largojmë për këtu, do t'a shikni. Ha, qka është kjo? Të dyje, njëra në këta, njëra në anë tjetër. A qka është mërë kjo? Sigur jam shumë e lumtur jam unë. A të të shenë dhe muzikë dhe të hedhi valë këshu, ha? Oskar, shikor, kjo që po vua ju nuk paguhet as me miliona euro vlan. Natë nuk kam gjumë, ditë nuk jam e qetu, lova më. Meri këto dhe dërgoj ku të duash dërgoj. Mirë dhe mëj, halë jeti, halë, sigur që të kujdesesh. Shiko, shht, Oskan. E ja të bisedojmë një minutë, vllajin budala, e ja të flasim një minutë, ku po ikën ti? Do ta shikosh ti se çka do ndodh, do ta shikosh. Kape këtë? E ja vajzë, unë të desha shumë ty, Gjansu. Ti deri diku llogaritesh edhe vajza ime, apo? Unë jam nëna i dytë për ty. U gëzova shumë që djalim ka një motër kaq të mirë. Por unë dhe Gjan sërish do të vim të të vizitojmë. Edhe ti e ja, ne banojmë të Halla Kiriman. Në regull, do vi. Hajde, bi. Unë të zgjedh problemin tënd, ti më shqetëso as pak, në regull? Faleminderit, zotri Rahmi. Jo, mos tani kështu, nuk ka gjë. Meri këto tani meri. Ti përdorish me shëndet. Nuk ka nevoj, zotri Rahmi. Nuk kërgjë shpirt, si ka mundësi. Batjar, frite një taksi zonjës Nuraj, ajo do të shkojnë në Tophane, paguaj taksin ti. Në regullë mos u brengosni, zotri Rahmi. Hajde, thuaj tung, Gjan. Thuaj tung, mutrës, Gjan. Hajde, shkoni tani. Bye, bye. Miru pafshim. Hajde, bi. Shiko se çdo ditë ka diçka të re. Alo, zonja Gjandan. A je i sigur të Osman? A erdhi e dashur e Oskanit me djalin atje? Përbes, ajo grua tha mirë që djali im ka një motër si ti. Edhe ti llogaritesh vajza ime, i tha. Po, ata ishin shumë të afërt. Zoti Ramiu i dha edhe para bebes. Ne të presim te Halla Kiriman, ty, i tha. Ajo është edhe shtëpia jote, i tha. Ata u përqafuan dhe ishin shumë të afërta me njëra tjetrën. Në rregull, Osman, faleminderit. Kësaj radhe me të vërtet më kreve punë të madhe. Do të shpërblej dy fish ty. Përgjigju, Oskan, përgjigju. Qoftë një herë përgjigju në telefon kur të thras. A e quajt Nuraj, nuk kanë kurorzim. Ajo ja dha Gjansut bebe në krahën, mere shikë. Kjo është vla i ti tha. O, zot, o, zot. Baba, je serios? Përbesu në habita me këtë punë gjehan. Kjo dhe në kryoj punë, baba. Qka në pas ka qenë kjo Oskani kështu? Faleminderit. Faleminderit, baba. Shihemi. Nuk i ndjej, nuk po ndodh asgjë, nuk po ndjej asgjë. Dal nga dal. Nëse ke durim, çdo gjë do të ndodh. Ne nuk presim që ti sot të ndjesh diçka. Asgjë nuk po ndjej, nuk shkon. Nuk shkon, pra nuk shkon, nuk mundem të bëj asgjë, nuk shkon. Koncentrohu. Shiko, ti mendoj vetëm këmbët, në rregull? Uf, nuk mundet, nuk do të mund të eci më edhe njerë. Nuk shkon, nuk po ndje asgjë, nuk mundet. Nuk mundet. Nuk mundem, nuk mundem, a nuk i shikon. Nuk ndjej asgjë, nuk mundem. Më lini të qetë mua, nuk mundem, nuk mundem unë. Nuk mundem, pse më lodhni kotë së koti? Në më merë mua, unë duhet të shkoj në dhomën tim, asgjë nuk do të bëjon. Zonja Begjon, ju lutëm tregoni, a nuk e shikoni se sa shumë po vuan ajo? Urdhëroni. Nuk mundem, nuk mundem të ecë. Nuk do të mundem të ecë edhe njerë. Mos vija ime, më thuaj kështu. Nuk do të mundem të ecë, më.
Zonja Begyn, ju e shikoni se në çfarë gjendje është vajza. Ajo është ende në shok. Ju nuk mund të punoni kështu duke i shkaktuar dhimbje asaj. A kjo është metoda juaj? Shikoni, unë ju kuptoj juve por... Nuk ka por. Ajo ka dhimbje, po ju them. Kjo sigurisht që ka ndonjë zgjedhje tjetër. Zonja Dilara, si duket ju nuk më besoni mua. Ju e merrni në pyetje aftësinë time profesionale. Nëse keni dëshirë, ne mund të gjejmë një zgjidhje tjetër. Unë nuk disha këtë ta them, më falni. Unë nuk dyshoj në aftësitë juaja. Vetëm kur e shikoj Hazallin kështu. Këtë nuk mund ta duroj unë. Më kuptoni? Për këtë shkak unë ju thash ju e mos të prisni këtu. Shikoni, në këtë periudhë Hazalli do të vuaj edhe disa herë do të heqë dorë nga mjekimi. Ajo nuk do të ketë shpresë. Para nesh është një rrugë gjatë dhe e vështirë. A do të mund të ecë në fund? A do të çohet në këmbë ajo? Në rastet e tilla mjekësore ne duhet të kemi parasysh çdo gjë. Dihet se ne do të bëjmë çmos, por kjo varet edhe nga imuniteti dhe bashkëpunimi i pacientit. Ajo thotë o skani duhet të ishtë dorë nga gjikimi, për ndryshë ata nuk duhet të mund të martohen. Ky është një lajmë i mirë. Mrekulli, ky rast jep një kakje tjetër gjikimit, apo? Ti çfarë thua, Gjihan? Sigurisht që po. A e more numrin e telefonit, ase vajze? Jo, nuk e mora, harova unë, harova. Ku ka lindur ajo? Nuk e di, nuk e pyeta, pse? Ne do t'a dërgonim certifikatën e lindjes drejt në gjikat. Në regull, te Kerimani që ndronë t'ajo? E së është të tha, ajo më tha se banon te Kerimani. Mirë, unë të shkoj e të flasë më advajzë. Ajë miru pafshim. Edhe unë të shkoj birë. Ullë, baba, ullë, të pim diçka. Mirë, atër të pim një kafe. 1, 2, 3, 4. Fitimi kësaj ditë është 20 euro. Vëllai im koktul dhe budalla më jep para mua që të mos flasun, ha? Po njerëzit në lagje, a nuk shikojnë asgjë? Njerëzit në lagje do tregojnë. Ky është budalla, budallash. A kush është? Erdha. Urdhroni kush jeni ju? Përshëndetje zonja Kriman. Un jam avokati i zotrit Gjihanit, Qeldërëmi. Si jeni ju? Mirë, aia nuk është me ty? Jo, nuk është. Ai më dërgoi mua. Ha. Cila herë të solli ti këtu? Desha të takohem me zonjën Nuraj. Kush? Kush është Nuraj? Këtu nuk ka asnjë Nuraj. Zonja Kriman, un kam një uri për vajzën të cilën la shtat zën Oskani. Ajo që e lindi gjallin e tij. Trego, ku janë ata? Çka? Oskani ka lëndi këndi shtazan. Por kjo është në një gabim, jo. Oskani është i fejuar me tubën. Ty a tregoj dhe foton e nusës që kemi ne këtu, ja, ja. Kjo sigurisht është lodra juaj, zonja Kriman. Shiko, nëse ti nuk tregon se ku janë ata, do të arestoj për dëshmi të rejshme. Aji, mos më futi në burg, të lutem. Do të tregoj, pse mos të tregoj, unë? Ashtu dhe u lodha më nga e qara asaj bebes, shiko. Shiko dhe njerë, tani këto erdhë dhe qëndrua këtu disa dit. Erdi një grua shumë e bukur, e reguluar shumë. Zonja Gjandan? Ha, ajo erdi, erdi dhe i mori ata. Ku i dërgoj? A këta unë nuk e di. Zonja Keriman? Për besu këtë nuk e di, për besu, vërbofsha nuk di. Nëse e di, pse mos të tregoj juve? Në regu, atëherë ma jep një numërin e telefonit të Nurajt mua. Ha, atë mund të ta japë. Personin që kërkoni momentalisht nuk ka qasje në rjetë. Ah, Gjandan, Gjandan, ja more edhe telefonin në saj. Ah, Gjandan, Gjandan. Mirë, bukur qenë ka këto. Ti hip lartë, vendosën e gjumë beben. Oskan, unë qka do të bëj me ty? Pse nuk me këtë rëguesh se kjo vajzë ka lindur? Sepse do hidhërojshë, qdo herë më bërdet mua. I qëtit shëmi e. Vajza po lindë ti nuk me tregon mua. Ajo shkon në kokën e vetë të Gjihani dhe ne nuk e dim këtë. Ne do të humbim gjykimin a jenë në vedie. Në regull do të afshejmë këtu. Lutë që mos e gjenë. Nëse e gjenë, merë funti. Po, zonja Gjandan. Tani të flasim me të mirë ne. Të flasim. Unë erdha këtu, në regull, kjo është të paku një vend më i mirë, por unë pa u martuar me Oskanin... Në regull, do të martosh, në regull.
por ti duhet na japish pak kohë. Sa kohë? Më jep një datë mua. Shiko bukuroshe, ne kemi një gjykim shumë të rëndësishëm, sa ta fitojmë këtë gjykim? Çka më intereson mua për gjykimin tuaj? Çka më intereson? Unë kujdesem për djalin tim. Në rregull, edhe unë nuk martohem me ty. Çka po thua ti? Çka po thua ti? Ti çka po thua? Ti çka po thua? Çka do thotë kjo? E kemi një gjykim shumë të rëndësishëm jetësor. Dëgjon uraj. Nëse unë e hum këtë gjykim, nuk njoh ty, as djalin tënd, as djalin tim dhe do mbetesh ti vetëm. Në rregull? Pastaj ti do vraprosh pas meje, kupton? As pak nuk vrapoj, as pak nuk vrapoj. Unë do të hapa ditë ty, atëherë do ta shikosh ti. Ashtu. A di se çfarë do të bëj unë? Do të marr djalin dhe do ik prej këtu. Edhe një herë nuk do të mund ta shikosh ti në sy djalin tan. Mos mendo se nuk e bëj këtë nuraj. Mjafma. Çka është kjo? Më erdhi deri këtu martes. Nëse të themi të kesh fakturim oj vajz. A kupton apo jo? Eja këtu. Nuraj. Oskan në rregull që su. Mirja bëra e frikove atë. Mos i bëj presion. Mjafma, çka është kjo? Unë bërzita nga jeta, ma. Nuk sillim si njeri, ma. Qfar fati është ky? Mos u shqetëso. Si të mos shqetësojmë, gjykimi është në rrezik tani. Lëre, edhe, si jeti? Mirjam, po të presë ty. Kaloj shumë kohë, eja, ma. Ndoshta do të bëjnë në një surprizë. Nuk i dihet. Seriozisht e ke? Zotit malkov ty. Zotit ju malkov të gjithve. Qo, vetëm një herë hyrë si njëri në këtë dyqan. Hyrë si njëri. Gjithë ti. Mos fillo të flasë sërisht. Edhe ashtu jam shumë i dhruar unë. Sërisht të janë ndjekur siguresat. Qa siguresash, me qa siguresash? Edhe po të isha një travo nuk do të roja vla. Shiko këtë ti. Ajo vjen 9 muaj shtë zonë nga Gjermania, lindë këtu dhe tani është këngurë se të martohet me mua. Motra ime vërtet me ka vjetë parat mua. A ishë hajdute, gjyën kirmnari më merë grua dhe vajzën mua. Si të durë dhe më shumë vla? Ti me vërtet një shqetsuar shumë. Ndalo pa, më shqetsohet. Më shqetsohet qetsohem vla. As kushtet më shqetsohet të qetsohem. Unë nuk mund të jemi qetë ma. Nuk durojnë fjalet e nurajt o vla. E kupton ti apo jo? Nuk e durojnë do të gjihan kirmnar. Gjihan kirmnar. Hajde, çfarë ka lidhje? Si çka lidhje, mos si çfarë ka lidhje? Ai është kryesori për çdo problem. Ai më shkatroi jetën mua. Ai më mori çansun mua, më mori gjyserenin mua. Po priti, Gjihan Girbnar. Do të shikosh se çfarë do të bëj unë. Hesh ti. Po të ishe zjarr do të kishe djegur çdo gjë. Mos thuaj fjalë të mëdha që nuk mund t'i realizosh. Mos më trajto si të dobët mua angin. Mos më trajto ashtu. Por prit dhe shiko ti. Flok, më ndafshja ime. Po, më ndafsh. Më ndafsh sigurisht, shiko sa bukur. Çka ka lidhja janë? Ose nuk janë më ndafsh? Nëse nuk mund të ecë asgjë, nuk ka kuptim më. Më s'fol kështu, shpirti im, do të ecësh ti. Nën, nuk do të mund të ecë. Edhe ti e din këto. Bie ime, pse po vlet ti kështu? Do të ecësh, sigurisht se do të ecësh. Edhe do të vraposh bile, jam e sigurt. Por ti duhet edhe pak të kesh durim. Ne u kthiem nga vdekja nga një aksident që përjetuam së bashku. Pasi e kaluam atë, do ta kalojmë edhe këtë. Vetëm që ti duhet të durosh pak. Shiko, unë nuk dua që ti edhe një herë të thuash se nuk mund të eci, nuk mund të vrapoj. Nuk dua të dëgjoj. Uf, vajza ime e bukur. Të dyja së bashku do të durojmë dhe do të dalim në fund, në rregull? Nën, a me të vërtet kështu mendon ti? A do të mund të eci sërish unë? Sigurisht që kështu mendoj. Do të ecish. Me gjithë zemër po e mendoj këtë. Nën, ti je një grua shumë e fort. Unë nuk jam si ti as pak. Unë ti të rita. Edhe ti je shumë e fort. Shpirti im. Zemra ime. Zotria Miri tha se mund ta dërgojmë në shtëpi. E di, edhe mua më tha. Mire, çka do të bëjmë? Do e dërgojmë. Të gjithë thonë se në shtëpi më lehtë do të shërohet ajo. Ta dërgojmë, por si? Unë të thras një infermiere, Dilara. Ajo le të qëndrojë në shtëpinë tonë, edhe vetur sigurova, me vetur do ta dërgojmë në shtëpi.
Në regull, por si do dal në krye me Hazalën dhe Jansonën në të njëjtën shtëpi unë? Si do t'ja dalim nuk e di. Këtë nuk e di edhe unë, por më digjesh shpirti, nuk e di. Vajza u shkatrua e tëra, ajo po e akuzon vetën e saj tërkohën. Ajo po më dhimbset shumë. Unë mendoj se edhe ajo ka nevojë për ndihmë mjekësore. Unë i thash, por nuk pranon, nuk do të pranoj. Dilara, të dyja janë vajzat tona. Ato janë shpirti jonë, ne do bëjmë çmos për ta. Do ta zgjidhim disi, nuk ka zgjidhje tjetër. S'kemi çfarë të bëjmë. Gjihan. Urdhëro. Çka do të ndodhë me Gylserenin? Po më theret motra. Alo? Më habite motër, ti nuk lejmërohesh asnjëherë? Sheda thot se vajza që e din të gjitha mund të jetë burgjo ose ezgi, por... Gjansu, të thash diçka ty? Çfarë ka rëndësi? Unë e lash Hazalin invalid, dhe çfarë ka rëndësi se është ezgi apo burgjo? Që rëndësi ka? Gjansu, mjaft, për hirë të zotit mjaft. Të lutem mos e fajso vetën më shumë, të lutem, ishte një aksident, të lutem. Ti nuk e bëre me dashje këta, ti nuk e le invalid Hazalin. Unë e lash invalid. Së shpejti do del nga spitali. Po, do të del. E çfarë do bëj unë? Zonja Emine? Me njerë me një bilet, me aeroplanin e parë do nisët. Ju presim. Urdhëroni zonja Dilara. Zonja Emine, a do të bësh gati valigjen time të zezë? Unë duhet të arrinë në aeroport. Pa tjetër, zonjë. Nëna, po shkon diku ti? Fëmi, gjyshi është sëmur. Tani po shkoj në Amerikë. Çka? U lajmërua tezja dhe më tha të shkoj më një herë. Si është ajo? A është keq? As unë nuk e di, bi. Nën kur ka ndodhur kjo? Para disa orëve. Ajo është në spital tani. A është në kujdes intensiv tani? O zan, nuk e di. As unë nuk e di. Nuk di atë asgjë. A është gati zonja Emine? Po, gati zonj. Biletën e ke gati. Bëu gati të dërgoj unë. Bahtiari do të më dërgoj mua. Unë do të dërgoj Dilara. Hajde. Në rregull, faleminderit. Mjekët a do të operojnë? Nuk e di të thash bir. Në rregull, për tezja nuk të tregoj asgjë? A nuk e njeh tezën Ozan? Në raste të tilla humbet ajo. Në rregull, nën, ti mos u brengos fare. Qetëso, në rregull. Sa herë thash asaj, nën, atje je shumë larg, i thash. E edhe jeto këtu me ne në Stamboll. Shpresoj të arrij të gjallë. Në rregull, nën, në rregull. Lere. Ma jep. Hajde, bir, kujdesu një mirë për njëri tjetër, në rregull. Po sa të arish atje në lajmëroneve? Në regull, shpirt, në regull. A e di se kur do të kthehet nëna? Nuk e di, sigurisht në varet nga gjendja nënës të saj. Kjo mund të zgjatë shumë, apo? Në nënë së shpejtit do të dalë prej këtu, apo? Sigurisht, bi, sigurisht. Oh, be... Nëse qëndroj edhe pak do të plasë nga mërzia unë. Shhh. Ne të dyja çfarë biseduam? Sikur nuk do të flisnim për gjërat të tila. Hajde tani flej. Hajde, hajde. Hajde këndo. Në rregull. Gjumi pra gjumi kur më vjen, mami, mami me një herë më vendos në shtratë dhe më puth në faqe kështu, ja kështu, ja kështu bia i me mirë. Gjumi, gjumi kur më vjen,
Mami, mami, me një herë më vendos në shtrat dhe më puth në faqe ja kështu. Hazal, kam marru shumë lojra, sidomos njëra që është me gara të bënd të varur plotësisht, edhe babi më premtoj se do të luaj me ne. Sigurisht, sigurisht. A ka komandë, sa copë ka? Ka, baba, sa të duash ka. Përshëndetje, Gamze. Përshëndetje. Hazali, bia ime. E dinë se, tani e tu që ti do kujdesesh për ta. Sigurisht, përshëndetje, Hazal. Prej ta shetutje, unë do të ndihmoj ty, derisa të shërohesh. Tëri në pafundësi, pra. Jo, derisa të shërohesh, nëse mendon se do të zgjas shumë, po zhgënjehesh. Gulsereni. Përshëndetje, gëzohem. Edhe unë. Hazal, a të hipim në vetur? Ma lini mua. Gülseren, mos, hajde. Nuk do të më shikoj në fëtyr mua. Nuk do të shikoj bi. Do më thot qka mos? Do të thot. Gjus, qka do bëj unë? Do të dorosh bi. Do të dorosh. A ke rrug dalje tjetër, ha? Qka do të bësh? A do të fshiesh? A të gjanë të fshiesh ti? Pastaj ti, a të gjanë kjo? Do durosh. Nështë a do të lëndoj ti, do të ofendoj, do të brengos, por ti duhet të tregosh mirë kuptim. Ne erdhëm biko kjo, do të thotë se kjo ishte një mësim për ne Gjansu. A nuk është ashtu? Prej tashe të tjetë të gjithë së bashku të të mundohemi të bëjmë të lumë të Razalin. Asikur unë dhe isha rëzuar nga të shkallë. Shiko, babi, ja këtu u rëzova unë. Mu këtu. Ha, shiko, erdhën ata. Shiko, se kush na erdhë, ja erdhë në shtëpiti, ha, mirë se erdhë. Hazal, mirë se erdhë. Sërish të kaluar qoftë. Urdroni. Përshëndetje. Përshëndetje. Ajde, bija ime. Ajde, shiko, ma në fund erdhe në shtëpi. Tani është rada të esish sërish, apo? A? Hazal? Për ty e përgatitëm dhomën time. Shpresoj të pëlqej. Gjitha gjërat ti sollëm aty, filmat, librat, të gjitha. Gamza më dërgonë dhe mua do atë flej. Bi, enda është herët. Të rrimë së bashku pak, edhe tani të hamushim. Tani do të flej. Gamze, shpirtim, unë duhet të shkoj në regull. Mos shko të lutem, ku po shkon ti? Në shtëpi duhet të shkoj. A do të më lësh vetëm mua këtu? Nën mos shko të lutem. Gamze, dërgoj në dhomë Hazalin, hajde. Hajde, Hazal. Hajde, bireja të i mrendane. Gülseren, ti si shkondër i sa Hazal është në këtë gjendje? Nuk do të jetë mirë nëse qëndroj këtu, Gjihan. Por ajo ka dëshirë që ti të jesh pransaj, Gülseren. Ti e nëna saj. Në regullë, sikur unë nuk dua të jem pranë Hazalit, por nuk mund të qëndroj këtu. Por nuk mund të qëndroj këtu. Në regullë, e kuptoj, por me të vërtet është një situatë e rëndë. Por ti duhet të qëndrosh këtu për Hazalin. E din, nëse ke dëshirë të qëndrosh pranë Hazalit, mund të qëndrosh. Unë do jem pranë teje gjithmonë.
Në, të lutem qëndro këtu. Të lutem mos shko, qëndro këtu. Shumë e bukur që nga dhoma. Faleminderit që pranove të qëndrosh këtu. Por natën nuk mund të qëndroj këtu, Xhihan. Derisa të kthehet Dilara, do të shkoj në mbrëmje dhe do të vij në mëngjes. Në rregull. Zonja Dilara ka shkuar në Amerikë pasi nëna e saj që nga shumë sëmur. Në mëngjes e sollën vajzën në shtëpi. Edhe nëna tjetër e vajzës erdhi atje. Ata do të qëndrojnë në të njëjtën shtëpi me zotrin Xhihanin. Nuk e di sa jam i qartë. Tani, a dëshiron të filmoj apo vetëm incizim zëri, nuk e di. A ka biseduar Kerimani me Xhihanin? Si. Osman, ti a nuk takosh me Kerimanin? Takohem. E, Xhihani a ka pyetur se ku gjendet Nuraj? Jo, jo, nuk ka pyetur. Nipi, nipi, dashuria ndaj nipit, deri kur o zot? Deshëm, aj, u lova. Kush është tani? Osman, nga doli ti tani? Sy u liri im. Ku je ti që sa kohë? Eja brenda. Osman, ku je ti? Ka disa ditë që nuk e lajmëruar. Njeri u lajmërot në telefon së paku dhe pyet sa është e rritur kjo grua. A është e etur apo vdesa? A ka vdekur Osman, ha? A nga bebja i ke ti? Jo, çfarë ka lidhje kjo? Në fakt unë të kërkoj falje. Unë të kërkoj falje 1000 herë, 1 milion herë sy yllirim. Ha? Vetëm këtë barisht të mësolle. Ëmbëlsir. Ha? Me bajame, nga ajo që të pëlqen më shumë. Edhe a nuk është bebja këtu? Çka të duhet Osman? Çka të duhet bebja ty, ha? A do të japish ari bebes ti, ha? Çka të duhet ty? Un arin mund të ta vendos vetëm ty. Nuk duhet. Si? Gjysmën? Të plot? A-a. Një lirë? Nuk duhet të thash, un e sheh gishtin. Aha, diamant. Nëse nuk ka diamant, nuk e dua un. Edhe? Çfarë keni bërë? A u lajmërua zotri Xhihani? Ai, mos pyet Osman. Më iku një mundësi e madhe nga duart. Më iku një mundësi e madhe, mos pyet. Çfarë ndodhi? Erdhi avokati i zotrit Xhihanit. Ai më pyeti për Nurajn, ma kërkoi adresën e saj. Po ta di adresën, do ta fitoja një shumë të madhe të parave. E çfarë bëre ti? Siç ka bëra? Ja dhash numrin e telefonit e mori dhe shkoi. Hajde, hajde, ulu ti, hajde. Çka paska kë? Hajde shpirtim, do të shihemi nesër në mëngjes më herët. Nëna, ka mundësi të mos shkosh? Të lutem mos shko. Hajde nesër do të shihemi. Gjyqësërën, të hamë darkë se pari, letazën gjumë me azalin, pasaj shkoti. Gjihan të lutë më skërkon nga unë që të ulem në tavolinën e juaj. E ke lëshuar shtëpin? Ku të shkosht tani? Te derja do të qëndroj. Bakhtjar! Urdroni, zoti Gjihan. Dërgoj në shtëpi, zonja Gjyqësërën. Në mëngjes sille sërish këtu. Si urdhëron, zotri? Natën e mirë. E mine sërish ke krijuar mrekulli.
Ai, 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 kush ka ardhur? Pas ka ardhur vajza më e bukur. Eja, eja, kënde i kalo. E, Hazal, shiko, të tajmin e ka përgatitur nga ushqime që të pëlqejnë ty. Unë nuk dua çorbë. Bi, ha diçka tjetër. Mua, të pëlqen apo? Ty të pëlqen që unë jam e varur prej dikujt apo? Ti je shumë e lumtur që unë nuk mund të ecë apo? Ti je shumë e lumtur. Zot, si ka mundësi të mendosh kështu? Unë mbeta invalid. Për shkak të jam mbeta invalidun. Ti më shtyve mua, ti e kuptove? Prej derisa ti mund të ecësh lirshëm, unë mbeta e lidhur për një karrocë. Për shkak të je. Ti tani je shumë e lumtur apo shumë e lumtur? Po ti je shumë e lumtur, thuaje këtë. Gamze më dërgo mua. Dua të shkoj në dhomë. Unë ju urej të gjithve, të gjithë gënjeni, ju të gjithë gënjeni, ju urej juve. Më tërgo mua! Bu aşk yaktı canımı, hiç mi? Düşünmedin giderken yarını. Bu aşk yaktı canımı, hiç mi düşünmedin giderken yarını. Sen yine benim aşkım olmayacaksın. Kadar yakarım canını, yakarım canını, yakarım canını. Sen sonunda beni gelip alacaksın. O gün aşk delili. Nëse e pranon, dua që të jap ty këtë. Derisa kjo është tek ti, do më thonë se për mua ka një shpresë. Ndoshta dashuria është mall gremine. Duke e ditur se do të bëhet cop-cop. Kur e zgjat dorën, sikur të kam në pëllëm ose disa kilometra larg. Kjo do të thotë fillimi çdo gjëje, çdo gjëje që ke harruar më parë. Një mall gremine. Dashuri. Pambi, çfarë bëra? Vajza ime e bukur, s'ke bërë asgjë. Ishte një aksident. Nuk e bërë me dashje ti. Azali, edhe një kohë të gjatë do vazhdoj të sillet kështu. Ti mundohu të kesh durim shpirtim. Të lutem mos u shqetëso. Vajza ime e bukur. Shpirt. Eja, eja, eja. E vetëm ja po vajt. Dashuria ime. Shpirtim. Thank you.
Kuptova, po, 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 po. Atëherë të dëgjojmë nesër, në rregull. Mirë, në rregull. Faleminderit shumë. Ju faleminderit shumë. Mos folë me Amerikën? Po. E, çfarë thën? Dilara paska gjetur një klinik të mirë atje. Ajo ka gjetur një mjek të mirë. Bisedova me të. Tha se do jetë mirë nëse Azadi më ndalë të qëndron këtu. Çka do të thotë se është në rregull që ajo të mbetet këtu? Ti a nuk the se ajo është shumë e vlefshme për ne dhe se do të shkojmë deri në fund të botës për të? Çka do të bëjmë? Ne i kemi të gjitha mundësitë dhe duhet të presim duar lidhurun. Ajo është vajza ime. Sigurisht që mund ta dërgoj deri në fund të botës. Por momentalisht duhet të qëndroj këtu. Ka disa arsye tjera. Cilat janë këto arsye? Gulseren, atë që përjetoi ajo ka ndikim edhe fizik, por edhe ndikim psikologjik. Nëse tani e dërgojmë atë prej këtu, ajo nuk e njeh as gjuhën angleze mirë, nuk e njeh sa duhet. Të gjitha komplekset e saj do ringjallen sërish. Mjekët e thon këtë gjë, jo unë. Mos u shqetësoni. Mos. Mjekët atje janë në kontakt të përhershëm me mjekun ton këtu. Ata bisedojnë vazhdimisht. Çka bën atje, e njëjta bëhet edhe këtu dhe do të vazhdojnë të bëhet. Nëse ka nevojë do dërgojmë edhe atje. Në rregull, më fal atë. Nuk ka rëndësi, Gizaren, nuk ka rëndësi. Të gjithë jemi shqetësuar. Si ndihet ajo sot? Njëjtë. Në fakt, si e ti? Si e ti, ashtu jam edhe unë. Shpirti, bjejme. Pse u zgjove kaq herët? Të kishe fjetur edhe pak. Sikur kam fjetur unë. Hazal, a të vishemi? Pse? Çka do të bëjmë nëse vishemi? Pasi të hamë mëngjes do të dalim bashkë dhe do të shëtisim së bashku, në rregull? Hajde bëj u gati ti. Nuk dua. Unë nuk dua të bëj asgjë. Hajde bi, hajde shpejt. A do të shkosh sërish në mbrëmje? Po nesër në mëngjes do të vi. Hajde, bia ime, hajde. O, zanë Gripenari? Po, unë jam. Unë jam Servetja, të kujtonim. Po, më kujtua, si e, që kemi? Ti disa herë erë dhe pyete për mygen, apo jo? Myge doli në shesh, unë ndeshe të të lajmëroj. Si, a e peti, a je sigur që është myge? Unë nuk e pash, por... Dikush po fliste për të këtu. Në regull, por tani është ati? Tani është mbyll. Eja në mbrëmje po deshe. Në regull, falënderit shumë, falënderit. Nuk ka gjë. Dilara shpirt, e kaluar qoftë. Edhe ne u mërzitëm shumë, kur e kuptuam. Shpresoj të jesh mirë. Shpresoj që nëna jote të shërohet sa më shpejt. Ti mos u shqetëso as pak. Ne u munduam disa herë të kontaktojmë me ty, por nuk të morëm në lidhje. Mos na le të mërzitemi neve. I bëj të fala. Çfarë të falësh ti bëj? A në telefon ti të bëj të fala? I tregova që jam lajmëruar, shpresoj të jesh mirë, thash. Shpresoj që nëna jote të jetë mirë, thash. Fat që nuk u përgjigj në telefon. A e din sa kushton tira në Amerikë? Ti je shumë i kujdesshëm, Alper. Edhe ashtu unë i paguaj faturën. Mos jesh mendur, nëse paguan çka do të ndodh? Pastaj thot pse s'e lajmëruar. Pas operacionit të vajzës ti vjen shpesh, kurse kur smur nëna ime tu nuk u lajmërove as pak. Shiko, gomarin duhet ta lidhësh me rrip të sigurt. Gomarin siç është Dilara, nuk duhet ta lidhësh me zinxhir, por me hekur. Kush po të merr? Nuk e di, numri juaj. Alo? Po. Po, të njoha. Po, e di, po. Kush u lajmërua? Çfarë po rrotullon pas shpinës time ti, trego? Salmas, nëse ti tani e kupton se kush mu lajmërua mua, do të hipësh mbi atë tavolinë dhe do të vazhdosh. Faleminderit. Një këtë vajzë, emri i shoqes time është Myge. Fytyra më duket e njohur, por nuk më kujtohet. Shikon nga afër, shikon me kujdes. Vlla, këtu çdo ditë vin nga 300 persona për bes. Cilin ta njoh më parun? Por nëse ti je bashkë me të, pritse ndoshta vjen. Në rregull, faleminderit. Më jep një ujë me gaz, të lutem. Ju bëftë mirë.
Sılmaz, ti e di atë Gjengir Përnarin? Ai Gjengir Përnar nuk është më. Babi, babi, babi. Babi, babi, të lutem me ja, babi. Bi, shpirt, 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 prit, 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 shpirt, prit, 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 mirje. Nuk jam mirë, babi, unë nuk mund të vazhdoj kështu. Nënën e dua, lajmëru nënës. Të lutem, thërite nënën ti. Të lutem, unë e dua ato. Le të vi. Unë e dua ato, papi, nuk e dua gamzën unë. Në regull. Do e tharas nënën tënde. Ajo do vitani, në regull. Por së pari do them diçka ty. Shiko, Azal, unë të njohë shumë vonë ty. Pasi të njohë aty, ndoshta nuk të kam kushtuar kujdes sa duhet. Ndoshta nuk jam kujdesur sa duhet për ty. Nuk e di çka ndodhi, por unë çdo herë isha më larg prej teje. Ndoshta edhe kam gabuar unë. Por ti duhet ta dish se unë çdo herë të kam dashur ty. Dhe prej tashë tutje derisa unë jam gjallë, askush nuk mund të të bëj asgjë ty. Askush, askush. Çdo herë pran teje do jem unë, shpirti im. Në rregull? Çdo gjë do kaloj, mos u shqetësoti. Në rregull, shpirti im? Vajzaj. Në rregull. Në rregull, shpirt. Në rregull, lemrona, nësë që të vitë, të lutem, babi. Çka të duhet të të bëjon, do të shërojsh, bi. Por, edhe ti duhet të nëndihmosh pak neve. Në rregull? Unë çdo herë do jam pranë teje, mos u mërziti. Ti e vajzë ime vetme. O, sot më t'i vonë. Azmi? Mi mbrëma, zonjë. Zotër Gjihani më tha të dërgoj juve në vilë. Hazal ju kërkon juve. Çka ndodhi? A i ndodhi diçka? Jo, jo, nuk i ka ndodhur asgjë. Ajo duke e marrë tabletin është rrëzuar në shtrat. A i ndodhi diçka? A është lënduar? Jo, falë zotit, nuk ka gjë. Urdhroni, të nisim me njëherë. Dhe shpirtim. A ti më thërit e mua. Nën, të lutem qëndro këtu sonte. Qëndro pranë meje, mos shko askund. Në regull, bi. Askund nuk do të shkoj. Këtu do t'jem, në regull, nuk largohem pra. Nesër në mëngjes do të ham mëngjes në obor. Pastaj së bashku do të shkojmë të fizioterapisti. Natën e mirë, babi. Natën e mirë bjeni. Nën, ti mos shko. Son të flej pra në meje. A nuk mundet? Në rregull. Ka më bënë shok, shikoti ku e son. Më falj, vla, nga erësira nuk të pash, më falj. Nëjse, nuk ka rëndësi. Nuk u i dhrova, po jo? Jo, jo, në rehu, nuk u i dhrova. E atë të porosis diçka. Jo, vla, falnderi. Më e për dhe njën nga kjo. Çfarë ndodhi? A erdhi vajza që i kërkoni? Jo, nuk erdhi ende. Do të vi, do të vi. A do e bajame?
vetëm kjo më ngonte. Policia! Po bëjmë kontrol! Çdo kush le ta nxjerrë letrën e njoftimit dhe le të qëndrojë në vendin e tij. Derisa nuk përfundon kontrolli, është ndaluar të dilni jashtë. Letër njoftime, çok. Kryeshef. Ktheu pas, kontrollojeni. Çka po ndodh, kryeshef? Kontrollojeni. Çka po ndodh? Si të duket? Është i mirë malli. Çka është ajo? Mua më pyet. Mos është e imja kjo? Shikoni kryeshef, kjo nuk më takon mua. Ju betohem se nuk më takon mua. Ju po gaboni shumë. Jo, mua më takon. Dërgojeni. Shikoni, me të vërtet nuk dërgojeni. Është e imja, po ju them. Pse nuk më kuptoni, nuk është e imja. Shikoni, ju po gaboni shumë. Unë gjatë tërë jetës sime nuk kam përdorur një gjë të tillë. Dikush nga brenda më ka vendosur mua, qëllimisht e ka bërë këtë, ose ai e vendosi. Në rregull, në stacion duhet të tregosh problemin tënd. Më dëgjoni, ju po gaboni shumë. Zotrinj, mblidhni edhe këto celularët. Hajde, hajde, mblidhni. Engen, sola si mitet ngrokta. Hajde vla, hajde mbush nga një qaj dhe t'jam këto, shpejt. Mbrëm nuk kam fletur as një sekund. Nuraj po bënde zhurmë shumë natan. Oskan, më thoj këte. Oskan, shiko beben, më thot. Oskan, pastroje beben. Oskan, jepi buj bebes. Oskan, përkunde beben. Nëse nuk të vjen tur, do të më detyroj dhe gjitja bebes unë. Të betojmë se me erdi dhe rektu. O, ngin! Më falja paske klient. Për shëndetje, zëza. Unë edhe ashtu bleva më shumë si mit. Në asil tre qaja. Zëza, ullu të hamë si mit. I mora në funë që është këtu afër legjës tonë. Qofë për të mirë. A jeti Oskan Gjilpënari? Unë jam, kush e ti? Babaj Nurajt. Babaj Nurajt? Si ka mundësi? Mirë se erdhët, gëzojmë shumë. Ju erdhën nga Gjermania, po ja? Në regull, por Nuraja e din se kene ardhur jo. A ka mundësi që përqafoj? Ja shum! Do të më përqafoj. Njeri pa moralshëm. Një minut. Çfarë turpi? Çfarë turpi? Shiko, unë e di se çka të ka thënë Nuraja ti, por e ja ullu këto e të flasim si njerës ne. Çfarë njeri i poshtër jeti? Ti ja nuk ke as pa karakter. Shiko, Gjëgja, asgjë nuk është ashtu si që dini ju. E ja këto dhe të flasim si lëqajet. Çfarë do të flas me të mirë me ty? Ti je një njeri aq i poshtër sa që e ke lënë shtatë zënë vajzën time dhe ke ikur nga Gjermania. Ti je një njeri pa pikë karakteri. Të lutem kontrolloj idhërimin tim, po e përsëri, se ja këtu të flasim si njerëz, dhe ja të merrem me vesh ne. Të lutem ulu. Çfarë të flas me ty? S'kam çka të flas. Ti më një herë do kurorzohesh me vajzën time. Shiko, xhaxha. Ti ke djalë, djalë. Mirë, në rregull, unë kam një djalë. Unë kam një djalë dhe nuk e mohoj se është djalë im. Ha. Mos deshe dhe ta mohosh, hajde mohoje po deshe. Ti je një njeri aq i pamoralshëm sa që shkatrove nderin e vajzësime dhe ike. Njafëmër! Njafëmër! Ku ishe ti dirisa vajza jo të vërpante nga lokali në lokal, duke më thëritur Oskan, Oskan, tani unë bushe më mënti. Unë u fjeta me zonë me Nurajin.
Çfarë po thua ti? Apo gënjej? Në cilën lagje Gjermani shkoj, ajo dilte përballë mua më dikte. Ajo ikte nga shtëpia e saj. Shiko këtu. Po bëj durim. Mos e zgjat më shumë. Kur orzohu dhe le të marr fund kjo punë. Nuk orzohem. Nuk e marr vajzën tënde. Nëse ti ulesh këtu dhe bisedojmë si njerëz, ndoshta po. Por tani as që mendoj të kurrëzohem me ta. Kuptove? Ja kështu po them unë. Nuk kuptova. Thuaja edhe një herë. Nuk martohem me ta. Çka do të bësh, ha? Çfarë do të bësh? A do të më vrasësh mua? Do të më marrësh shpirtin? Dal, dal, mos, mos, mos! Ah! Me fjalë asgjë nuk përfundon, e din ti i din punët në përgjykata. Mes dy proceseve gjyqësore, gjykatës i jep disa muaj ko. Si? Çka po thua? A je i sigurt? Në fakt nuk është ide e keqe as pak. Kështu nga rënja do të zgjedhim çështjen e Xhihan Gyrpënarit. Por Dilara kthehet sot. Edhe fëmijët janë në shtëpi. Duhet të gjejmë kohën e duhurne. Ne duhet të jemi shumë të kujdesshëm, zotri. Në rregull. Po, po, ju dëgjoj. Mirë se erdhe, zonja Dilara. Mirë se ju gjeta, Baktjar. Si u bën nëna juaj? Ajo është mirë, e lëshua nga spitali. E kaluar qoftë. Faleminderit. Silli valizhet po deshe. Xhihan? Urdhëro. Hazal është mërzitur shumë, dëshiron të del jashtë, ata dërgojnë diku në mbrëmje. Në rregull, sigurisht. Ajo mbeti ngujuar në shtëpi, askund nuk ka shkuar ai. Sonda të shkojmë të hamë dakë në një vend të bukur. Gamze, mu do që fityra, më rëtullo mua. Në regull. Misi dhe syzat nga dhoma. Mundet, ku i ke? Në dhom, do t'i gjesh. Në regull. Si është nëna jote? Pse nuk të regove se do vish? Pse? Para se të viju në të përcilish gullserinin ti, që mos qosa të afërt jeni. Dilara, si po fletë kështu ti, ku dë gjojnë veshët atë që thua ti? Në mungesën ti me pas keni filluar të jetoni edhe bashk. Ju uroj. Tia, janë vedije se qëfar po fletë. Në vedije jam, Xhihan, unë e them atë që e shikoj. Diri se unë mundoshe për jetën e në nëstime, qka po bënit ju? A kaluat mirë? A jeni të lumtur? Tja, janë vedije se qëfar po fletë.
Hazale e kërkoj këtë gjë. Deshi që nëna e saj të jetë pranë saj. Sigurisht që është kështu. Dilara, çfarë po thua ti? Ju doli një mundësi juve. Oh. Shht, ku po shkon Gulceran? Dal. Dal. Kë po mendoni se po mashtroni ju? Kë e mashtroni? Sigur Hazali pas ka dashur që ajo të jetë pranë saj. Ju as që e mendoni Hazalin. Unë e di shumë mirë qëllimin tuaj. Çdo gjë është në shesh. A mund të largosh nga shtëpia ime? Menjëherë dil jashtë. Jo, do të qëndrosh këtu. Gjihan, të lutem. Unë dua të largosh nga shtëpia ime. Jo! Unë dua të largohet nga shtëpia ime. Derisa të shërohet Hazali, dhe derisa ajo të ketë dëshirë, Gulcerene do qëndroj këtu. Do qëndroj këtu. Dilara shkoj, zoti Gjihan. Nën! Papi, ndihmë, më ndihmoni! Ndihmë! Nën, papi! Ndihmë, më ndihmoni! Zonja Gulceren! Hazali ku është?
Tiranës, hapisit. Shpirt, shpirt, hapisit. Hajde shpirtim, Hazal. Hazal, të lutem. Shpirt, shpirtim. Hazal. Hazal, Hazal, Hazal. Aty a ishe, sa miru bë që dalën bashk. Ashtu është, miru bë me të vërtet. Si është nëna jote? A i vendosën stand? Jo, në fakt ajo ka përjetuar vetëm një spazm të thjesht, por motra e ka zmadhuar punën. Aman, kotë së koti shkove deri atje. Jo, shpirt nuk shkova kotë së koti. Si ka mundësi, mua më kishte marrë malli për nënën. Është gëzuar shumë kur të kam parë ty. Po si jo, u gëzuar shumë. Deri sa ti nuk ishe për Hazalin në kujdes kujdestarja. Jo, Solmaz, për Hazalin kujdeset një infermiere. Më falë, në regull pra infermierja. Dërisa ti nuk ishe këtu, Gjani ishte pran Hazalit, apo? Po, ku do të shkoj a i? Shëndet. Faleminderit, shpirt. Je ftohu rrugve, sigurisht. Jo, mirë jam. Në regull, por Gjyserenia ishte pran Hazalit? Jo, pse të jetë? Edhe ashtu çdo kush në shtëpi kujdeset shumë mirë për Hazalin. Jo, por ajo në spital nuk e la as pak vetëm. Ndoshta ka pasur dëshirë që të qëndroj pranë saj. Solmaz, a është e njëjtë kjo? Sigurisht që do të vinte në spital. Brengosi shumë për vajzën. Ajo njëjtë sa unë ka të drejtë të kujdeset për të. Nuk ka asnjë arsye që ajo të vijë të kujdeset për të në shtëpi. Sigurisht, ke të drejtë. Urdhëro, Azmi. Azmi, nuk të kuptova çka? A në garazhin ton kishte shpërthim? Çka po thua? Azmi, a janë mirë të gjithë? Të gjithë janë mirë, zonja Dilara. Askujt nuk i ndodhi asgjë. Azmi, të lutem më trego të drejtë. A ju ndodhi diçka fëmijëve? Ku janë fëmijët? Çfarë ka ndodhur, Dilara? Gjihani? Edhe është mirë. Zonja Dilara, mos u brengosni, këtu askujt nuk i ndodhi asgjë. Ka vetëm dëm material në garazh. Në rregull, thuaj fëmijëve të mos brengosen, unë do të vi më një herë. Dilara, trego se çfarë ka ndodhur. Somaz në garazhin ton ka plasur një bombë, unë duhet më një herë të shkoj. Kush e ka bërë këtë? Nuk e di. Prit, ndale, unë do të vi me ty. Somaz.
E një gjengër për nari. A i gjengër për nari nuk existon më. Logarin. Jo, nuk punon, nuk fiton para, as nuk e kërros në shtëpi. Më këja martuar unë. Solmaz. Alper, ku jeti? Solmaz, në shtëpi jam, nuk e kërros rasgjë. A dëgjove për bombën? Po, dëgjova diçka, tregotani. Çka ndodhe, Solmaz? Në vil ka plasur bombë. Çka po thua? Apo tallash me mua? Kam shumë punë, më lërë të qetë mua. Çfar tallje? Tani sa ju lemruan Dilarës, a ju shkoj me vrap në shtëpi? Si? Çka po thua? A dihet se kush e ka bër? A ka të vdekur? Më dëgjo mua, më thuaj të vërtetën. Ti a ke lidhje me këtë gjë? Por çka e ke fjalën ti? Çfarë lidhje duhet të kem unë? Kjo gjë nuk duhet të thuhet. Mos e çmendur ti, apo tenton të më çmendësh mua? Un tani po vi në shtëpi, mos gabo që të humbësh diku. Gjihan, përgjigju në telefon, përgjigju. Baktjar, të lutam, a mund të vëzitesh pak më shpejt? Komunikacioni është ngarkuar, të shkojmë rrugës lart. Shko ka të duash, për sa më parë duhet të arrij në shtëpi. Nan, vetëm ta di se çka ndodhi. Në rregull, shpirt, në rregull, çeto, çdo gjë e di. Tani më lajmëru Azmiu, po vi jam rrugës, në rregull? Askujt nuk i ndodhi asgjë. Jo, jo, askujt nuk i ndodhi asgjë. Vetëm muret e garazhit janë shembur. Aq. Asgjë nuk është me rëndësi, shpirt. Mjafton që juve nuk ju ndodhi asgjë. A u friksove shumë? Ti ku ishe në momentin e shpërthimit? Në dhomë. Sigurisht që u friksova. Në rregull. E thras babin tënd, por nuk përgjigjet në telefon. Si është Hazalli? A është mirë? A është friksuar ajo? Nën. Fol, Gjansu, a ndodhi diçka? A u lëndua Hazalli? Nën, Hazalli ra në det. Çka? Ndalë më su brengos. Baba e shpëtoj ato. Gjansu, qka pëthua ti? Si ka mundësi të ndodhë një gjë e tillë? Tani a është mira jo? Mirë është, nën, mirë. Tani baba e po e dërgon në spital për kontrol. Ajo është mirë, më su brengos. Ismail Gymysh. Erdhi avokati juaj. Ku është avokati im? A ende nuk e keni lemruar babajnë tim? Ullu aty në vendin tënd. Ju dhe ti lemrojnë babajnë tim, ju lutem. A nuk kam të drejtë të telefonoj unë? Lemrojnë babajnë tim. A, më shiko mua. Ti a u qmendi, bëjbia? Ju keni shtëpi për mrekulli. Ti pse erdhe prej atje deri këtu? Shiko, pas një ore të ushqesh. Edhe pas troje? Këtu i ka ndërrejsat. Mos hara të lyshe dhe me krem. Nëse ka gazra, bëri masaj në shpin. Po shkoj unë. E, ku po shkon ti? Dire në parukeri. Do të blej edhe tesha për veta, umërzita nga tesha të njëto. Shikoj mora vesin ti shikoj. Ti shkoj shëtit kurse unë të kujdesin për fëmijën tënda, po? Ti e halla e ti, do të kujdesesh jo, sigurisht. Shpik, jo, ti shkoj dhe gjendë një budalaqe tjetër për vetë, hajde, hajde, meri tesha. Shiko, mos më hidhëro mua. Edhe ashtu pak më mbeti që ta ngul fat Toskanin. Do ta lë fëmijën këtu dhe do të shkoj në Gjermani. Mbledhi tesha dhe ik. Unë nuk mund të kujdesem për këtë fëmijë. Gjej një budallaqe tjetër, vrapo shpejt, dil prej aty. Alo? Kiriman, u plagos Oskani. Çka? Çka? Çka thua ti? Ai, ai, ai kanë vrarë Oskani? Çka? Ai kanë vrarë? Kush e vrau? Pa fat. I fliqër pa fat. Baba jyt e ka plagos Oskanin. I poshtri. Baba jyt e ka vrarë? Çka po thua ti kështu? Zoti ju mallkoft juve. Vdiq vllajim, vllajim vdiq. Zotri Gjihan, Zotri Gjihan, ju lutem.
Zotëri Gjihan, a dini se kush është shkaktuar këtë shpërthim? Ju lutem Zotëri Gjihan, përgjigjuni. Zotëri Gjihan, të lutem. A ka të vdekur ose të lënduar? A ka mundësi vetëm pak? Hajde bi, hajde, opa. Kaluar qoftë bi. Hazal, mirëse erdhe. Babi, a mund të shkojmë në dhomën time? Hazal? Ti a e ndë je këtu? E çuditshme je përbes. Në rregull, në rregull, hajde. Në rregull, bija ime. Hazal, më mirë ja, po. Mirë është, Bi, mirë është. Në spital pranoj pak oksigen, pranoj edhe infuzion dhe erdhe në vete. Mjeku tha se duhet të pushoj pak. A ta rregulloj as të kuna, dëshiron? Mos më prek mua, nuk ka nevoj. Në rregull, më fal. Bia, dëshiron t'i veshësh pijamat? Mundet, nën. Nën, të të sjell unë diçka të veshësh ti. Faleminderit, Bi. Bi, Mirja, po jo? Mirja, babi. Mirja, po shpirt. Zotri Gjihan, mua më vjen shumë keq. Ty të vjen shumë keq, po jo? Unë ja vendosa frenat karocës, nuk e kuptoj si ka ndodhur. Shiko, vajza ime për shak të pakujdesis thonë të dëmbyte në uj. Po nëse Johnson nuk e kishte parë ato? Po nëse ne nuk arrinim në kohë? Qëfar do ndodhe? Qëfar do ndodhe, më thuaj? Me të vërtet më vjen shumë keq, por edhe nuk ka një gjë të tillë më. Tani mbledh teshët tua dhe shpejt ik. Shpejt! Zotëri Gjihan, po ju thret zotëri Ildhërëmi. Urdhëroj Ildhërëm. Po. Po e vërtet. E kanë vendosur në veturën time Ildhërëm. Eksplodoi në derë. Jo, fal zotit askujt nuk i ndodhi asgjë. Ti ku je deri tani? Pse nuk erdhe? Në Izmit? Mirë, në rregull. Sa të përfundosh me seancën, e jam njerë këtu. Engin! Engin, avdish vlajim! Shiko vlajim si Luani! Shiko vlajim si Luani! Ndallu pak, qëtësohu tani! Ndallu Kiriman, askush nuk shkoj! Tani sa e morën për ta operuar! Qka? A e morën operacion? Të tregova në telefon se tani do të operojnë atë! O, zoti, ma më mëruaj vlajë tim. Po, nuk kam askën tjetër përveç ti. Qka të të bëj pata unë, o, zot? O, zoti, ma, po së të të adurujë unë do të dhimje le ti. A janë mirë këto? Mundet bëj sigurisht, atë tuat janë ato. Mirë, unë me njëherë të t'i vesh dhe vi. A kështu do të qëndrosh? Po dal. Mirë do të bëhet. Sikur nuk e ka dhomën e saj. Erdhëre po qëndron këtu në dhomën time. Bia, të dhem shumë koka. Çfarë të bëjmë? A të thrasim mjeku? Jo, mjafton që ti e pranë meje. Aj, aj, princesha ime. Vajza ime e bukur.
Hajde ik largohu atje. Pse Gjihan? Kush çka kërkon nga ne? Më beso se dhon nuk e di. Por thotë gjithë janë mirë, mos u brengos. Më thuaj ti ku je? Në rrugë, mbetëm në trafik. Në rregull, në rregull. Kur të vish të flasim. Në rregull. Largohu po themi që dorën. Çka ndodhi Baktiar? Kanë bërë ndeshje dhe po grinden tani. Pa mos ardhur policia nuk shkoi po thot. Çfarë pa përgjegjësi është kjo? Jemi të detyruar të presim zonja Dilara. Trafik ka edhe mbrapa. Unë nuk mund të pres Baktiar, do të shkoj me taksi. Azmi Ozani ku është? Telefonin e ka të mbyllur, nuk është askund. Ai nuk erdhi mbrëmë, zotëri Gjian. Dolin nga shtëpia që të takohet me shokut dhe nuk u kthye më. Sigurisht është e Ege. Ai çdo herë qëndronte ata. Unë ju lemërova edhe atij, po nuk është në shtëpi. Ndoshta është te Xhaneri. Ti e di numrin e telefonit të Xhanerit? Nuk e di, zotëri Gjian. Tani do të shkoj menjëherë atje. Në rregull, shko dhe shiko. Ose atje, ose te shtëpitë të gjithë shokëve të tij që jetojnë vet. Në rregull, zotëri Gjian. A ka ndonjë lajm nga babai? Ju lemërova babait, por nuk ka qasje në rjet. Mi në rregull. Nëse kontaktoni, thoni që menjëherë të vinë në shtëpi. Menjëherë. Në rregull. Të gjithë pas një mungesi dua në këtë shtëpi. Në rregull, nuk dua arsye tyme. Nuk dua të dëgjoj se shkova në sport, shkova në kurs. Nuk dua arsye tyme. Të gjithë i dua ti shok këtu. Menjëherë. S'dua arsye tyme. Menjëherë, zotëri Gjian. Do vi zotëri Elmazi, ledhite zyra ime. Në rregull, zotëri. Mirë se erdhët. Mirë se u gjeta. E kaluar qofë, zoti Gjihan. Unë jam drejtori i stacionit policor Faruk Deligji. Ndihmësi im, Ali Murati. Më vjen mirë. Faleminderit që erdhët. Kërkoj falje që më pritët mua, por siç e dini sot ndodhen shumë gjëra të këqija. Keni dëgjuar sigurisht. Pas shpërthimit që ndodhi vajza ime ranë të keq. E kaluar qoftë. Si është? A është mirë vajza juaj? Faleminderit. Mirë, mirë, mirë. Fal zotit që futuam. Tani, si është situata, kryeshef? Ah, merë këtë, ja. Hop. A është në regull. Përshëndetje, vla. Nga dole ti. Të kërkoj, por nuk përgjigjesh. Telefonin e kam pazë, për më pegon se cingron të rëkohen pandal. A ke ko, 2 minuta? Selo, e janë vendin tim. Çka ndodhi, çka ka? Çfarë ndodhi? Tani po luaj në qajtore lagjesh? Sa vitesh, a nuk më ngjan kjo mua? Ti je Rahmi Gyrpenari, vla. Në pastoret më të njohura ka vendet tavolin për ty. Vla, kam para që të shkoj në përpastore unë. Po e kaloj kohën këtu. Çka ndodhi? Ti sigurisht sërish ke ndonjë lajm të keq për mua. Kur ta marrim raportin do të mund të flasim më sigurt. Por ashtu siç supozojmë bëhet fjalë për një bombë me fuqi të vogël eksploduese. Nuk kishte qëllim ta vrasë dikë. Çka është atëherë? Unë mendoj se dikush dëshiron t'u tërheq vërejtjen. O zot. Kush ka dëshirë të më tërheq vërejtjen mua? Nuk ka një gjë të tillë. Ju jeni një biznesmen i njohur, zotëri Gjihan. Sigurisht që keni edhe armiq. Në kohën e sotme bombat e tilla përdoren vetëm për kërcënim. Për t'u friksuar. Pra dikush dëshiron të më ngacmoj mua. Kështu duket. Në rregull, por a ka dikush te i cili dyshoni ju? A ka ndonjë armik që dëshiron t'u dëmtoj juve? Sigurisht që po, kurrë shef, si nuk ka. Por nuk ka një psikopat të tillë që do të vendos bombë në veturën time, në oborrin tim, në vendin ku jetojnë fëmijët e mi dhe familja ime. Kështu psikopate nuk ka. Vla, tja nuk the se ata asnjëherë nuk mund të dalin? Vla, atje është Rusi, nuk është Zvicër. Ata persona tani kanë dalë nga burgu. Ata janë njëjtë si arrushat kur zgjohen nga gjumi dimëror. A e kupton? Vla, të lutem të jesh pak më i qartë në atë që thua. E janë në qëllimin kryesor. Ata të kanë kërkuar ty, vla. Edhe lajm kanë sjell. Ti e ai që nuk i merr seriozisht. Edhe, unë mendoj se duhet t'u paguash borxhin. A kam para të paguaj borxhin? A kam para? Një pjesë të borxhit e pagove për mrekulli. Atër kisha raportet të mira me nusën, vla. Tani ajo është e gatshme të më ngulfat me një lukë. Ha. Kjo që në ka bërë keq. Uf,
Unë asë njëherë në jetë nuk mund t'i gjej ato parasuat. Nëse gjej një gënjështar dhe kërkoj paran nga Xhihani, a i dhe të më jep pak. Për pjesën tjetër ku të gjej? Mos më trego mua, vla. Ata janë të hidruar shumë. Mjaft më. Mjaft më. Unë kam një shpirt. Le ta marrë në vatha që të shpëtoj unë. Ti flet kështu si një amator, po më habit edhe mua përbes. Ku është parë që ti të dorëzohesh kaq lehtë? Kur është parë? Suat, çka do të bëj unë tani, ha? Po të kisha çiflik pasori, do ta shisja dhe do ta paguaj borxhin. Po për fat, nuk kam asgjë. Zoti më mirë, le të më merr shpirtin se të jem kështu pa para në duar. Më falni, e kam plagosur bashkëshortin tim dhe e kanë sjell këtu. Ai është në operacion. Emri? Yra i qallësh kanë. Jo zonjë, emri bashkëshortit tuaj. Ha, e s'ka ngyll pënar. Nuk jemi të kurorzuar. Oskani është në salën e dytë të operacionit, në fund të koridorit. Në rregull, faleminderit. Kush e di se çka i ka thënë ajo babait të saj që erdhi dhe e vrau vëllain tim. Heshtani, heshtani, na plase kokën. Si është Oskani? A është mirë? Po e operoj nuse. Edhe ne. Ti çka kërkon më këtu? Çka do të thotë se çka kërkoj këtu? E kam plagosur babain e djalit tim. Babain. Atë e vrau baba yt vrasës, ë? Baba yt e vrau. Për shkak të babait tën vllai po lufton me shpirtin tu tani. Sa do të zgjas operacione, çka tha mjeku? Shiko ende pa pikturbi po pyet kjo. Vajza nuk e ditë se çka është turpi. Hik, shporu prej këtu. Motra Kiriman mos më bëj presion. Ende po qëndro këtu. Hik, shporu prej këtu, shporu prej këtu. Çka po flet vetë me vete ti? Jo tani, turpësh. Le të largohet prej këtu. Nuse merr djalin dhe shko tani. Hajde. Askum nuk do të shkoj. Do ta pres Oskanin un. Pa pak njeriu ka turp, ftyr ka së paku. A jeni ju familjarët e Oskan Gjilpënarit? Un jam bashkëshortja e tij. Nxorëm tre plumba, njërin nga mushkërit. Operacioni kaloi me sukses. E ndalëm gjakderdhjen. Por momentalisht. Shiko, momentalisht po thot. Iku vllai, iku vllai. Hesht pak, hesht. Hesht. Gjendja momentale është stabile. Pas operacioneve të tilla, periudha 24 orësh është shumë e rëndësishme. Le të kaloj kjo natë dhe nesër do të flasim më qartë. Ha, nesër ta kuptojmë apo? A mund ta vizitoj pak vllain tim? Tani nuk mund ta shihni, ende nuk është zgjuar, por juve do ju lajmërojnë kur do të mund ta vizitoni atë. E kaluar qoftë. Vlla, diçka. Oskar, Jansu, të sola kosti. Hajde pije bukuroshe. Edhe ashtu friksove shumë, të bëj mirë. Babi, ende po bisedon me policët, apo jo? Mhm. Te tajmine, unë desa të ndihmoj Hazalit. E di se si më shikoj mua. Unë e di se është faji im, ajo u rrëzua për shkak meje. Por edhe sa herë duhet të them se nuk ndodhi qëllimisht. Gjanso mos folë kështu të lutem. Nuk ndodhi qëllimisht. Ishte një aksident. Shajnën, po unë mirë jam. Friksova shumë se mos të se ndodhë t'i qka ty. Nënë, më shako mua. Nënë, mirë jam unë. Unë jam shumë mirë, asë gjë nuk ndodhë. Shpirti. Shpirti. Nënë, të lutem mos shaj. Mjafton që ti të mos më lesh vetë mua. Të lutem mos më lesh vetë. Unë asë njerë nuk dhe të të lë vetë. Asë njerë nuk të lë. Çdo herë dhe të jem pranë të e, ti e vetë mja i në shpirti. Oh, shpirt. U friksova kaqë shumë se do të mbytet. Mos u shqetësa më shumë. Në regull,
Mos bëj kështu. Në regull. Ajde, pije kosin. Kaloj. Urdhëroni, këto janë të gjitha incizimet, kryeshef. Faleminderit. Kryeshef, do me thënë nuk asë një problem nëse vazhdojmë të jetojmë në këtë shtëpi, apo? Nëse ka nevojë, ne mund të shpërngulim me diku tjetër. Momentalisht më të sigurt jeni këtu, zotë Gjian. Derisa çdo gjë do të dalë në shesh, kjo vilë 24 orë do të jetë në vëzhgimin ton. Në rregull. Edhe unë do të rris numrin e sigurimit tim, nëse më lejoni. Mundet. Nëse ashtu do të jeni më rehat, mund ta bëni këtë. Do shihemi, zotë Gjian. Sërish e kaluar qoftë. Faleminderit. Faleminderit. Çfarë bëri Elmas? Numrin e sigurimit e dyfishuam. 4 persona do të jenë para, 2 në terracë, si dhe 2 persona në obor. Nan, të lutem mos çaj më shumë. Në rregull, shikoj edhe un po mërzitem shumë. Në rregull. Jetë shumë, a mund të flej pak? Në regull, pi. Në regull. Hajde flej ti. Jo, ti në shko në salon. Pse bia ime, unë do të qëndroj për rënteje. Jo, unë doa të flej vetë. Ti shko në salon. Ta marrë dhe këtë, hajde. Pusho tani. Zojmë sërish. Por ndjej. Nën,
Të lutem mos bëj kështu. Të lutem mos më frikso mua. Shikoj çdo gjë kaloj, asgjë nuk ndodhi, në rregull? Bie ime, po të kishte vdekur. Nëse ju ndodh diçka juve, unë do të vdes, ta të vdes. Njeriu është profesionist. Së pari u ka hedhur ngjyrë kamerave. Nuk kemi asnjë pamje. Yılmaz, kush dëshiron të ngacmohet kështu me mua? Kush është ky? Ju jeni biznesmen, zotë Rexhihan. Ka shumë persona që nuk ju duan. Çfarë ka? Nëse vendosin bombë, unë do e lë biznesin tim? Më nxjerr kopjet të gjitha mua. Sot do të jem këtu, zotë Rexhihan. Në rregull, faleminderit. Gulseren, a je më mirë? Mirë, ja, mirë, jam, nuk kam gjë. Si je mirë, baba jo po dridhe të tëra kur erdha unë. E në po dridhe të bishë, shiko. Nuk kam gjë jo, vetëm që kam pakethe, aq. Gulseren, ti përjetove diçka të frikshme. Të gjithë përjetuam. Por e shfutuam vajzën tonë. Bi, a mund t'i sjellësh pak ujë nënës? Gulseren, Mirja, po jo. Kaloj, Gulseren, kaloj, ma, kaloj. Kura e mbyte nuk më hiqet para syve, zot, as kush le të më se përjetoj këtë gjë. Shiko, vajza jonë është shtyrë atje brenda, aja po flenë për mrekulli. Çdo gjë është në rregull. Të lutem që sot tani. Të lutem. Zonja Emina? Vazhdoni kështu. Dilara, Dilara, a do më dëgjosh mua? Po? Dilara, ti nuk din asgjë. Sot përjetuam gjërat e tmerrshme. Hazalli ra në det. Për pak do mbytej, ajo po mbytej. Mezi e shpëtuam ata. Ti jam llogarit budallaçe mua. Unë e di më shumë mirë se çka pash atje. Jo, nuk është ashtu. Po keç kupton Dilara? Ju keç kuptova, po? Ti për çdo gjë ke një arsye tim. Dilara. Dilara. Nën, shpirt. Nën, rash në det për pak do të mbytesha. Në rregull, në rregull, bi. A mund të qëndrojmë vetëm me vajzën time? Nuk po mbytesha. Nëse nuk do të më shpëtonte babi, do të mbytesha unë. Mos thuaj kështu, Hazal. U frikova shumë, nën. Në rregull, në rregull, mos u frikso, shpirt. Në rregull, mirë jam. Me të vërtet jam mirë. A je i sigurt? Po. Ta shoh babin më atëherë. Në rregull. Duhet të shkoj. Unë duhet të largohem prej këtu sa më parë.
Bi? Çka po ndodh? Nuk ka gjë. Si nuk ka gjë? Ka diçka, çka po ndodh? Bi, Hazali ra në det dhe Gulseren e shqetësuar shumë. Po nëna Dilara, çfarë ka? Para dere eksplodoi një bombë. Edhe Dilara është e shqetësuar për të gjë. Të gjithë jemi të shqetësuar shumë. Bi? Ku mbetë e Yıldırım? Pse? Gamze Budalaqe ka arruar të vendos frenin. Kur ja pasyt për rëshqitja. Bërtita shumë për askush nuk më dëgjonte. Nëna e disa shumë u frigova. Po? Pastaj... Dëshë dhe mërë çantën time. Mere. Nën? Apo shkon? Jo, mos shko. Do të vi sërish bie ime. Po sikur do të qëndroje pranë meje, nën. Po sikur nuk do të më lije vetëm mua. Shikon, nëna Dilara është këtu, do të im rehatun. Nën, unë dua që edhe ti të jesh pranë meje. Ti më patë premtuar mua se nuk do të shkosh, të lutem. Bi, patjetër duhet të shkoj. Ti kujdese për veten, në rregull. Mos haro ti pish ilaçet, edhe ushtrimet e këmbëve mos i haro ti bash. Të dua shumë ti. Por nën, nën, shiko ajo po shkon. Të lutem edhe ti thuaj diçka, ndoshta atëherë nuk do të shkoj, të lutem. Nën, të lutem thuaj diçka që të mos shkoj. Gülseren. Po shkoj Dilara, mos u brengos. Jo, jo, nuk do të them këtë. Gjaketën që ke veshur le të qëndroj te ti, edhe një herë se vesh unë. Dëshiron çdo gjë që kam unë, po? Çdo gjë që kam dëshiron. Burin tim, fëmijët e mi, shtëpinë time, pasurinë. Të përgëzoj. Pas Ozanit dhe Xhansut, ti arritë ta mashtrosh edhe Hazalin. Çka do të thotë se i kam mashtruar? Gülseren, vajzat të kërkon tërë kohën. Nuk e di se çka i ke bërë asaj. Po çdo gjë më haptasi. Fol haptasi Dilara, fol çdo gjë haptasi. Haptasi po flas në fakt. Ti jam llogarit budallaçe mua. Ditës që Hazalli përjetoi atë aksident, ti po e aktron nënën altruiste këtu, kurse unë si një naive të besova ty. Por tani e di shumë mirë qëllimin që e ke ti. Çfarë qëllimi? Tërkohon po thua se e din qëllimin, qëllimin, çfarë qëllimi? Hazalli, Xhansu, të gjithë janë arsyetime të kota. Ti po tenton të vendosesh këtu. Mbaroj. Në rregull, Dilara. Në rregull. Çka thua ti është e vërtetë. Edhe ashtu nëse flasë unë nuk do të më dëgjosh. Por unë jam shumë e qetë. Unë e di shumë mirë se çfarë po bëj. Çfarë po ndodh? Ku po shkon? Po shkoj. Jo. Lërë më se do të shkoj. Nuk do shkosh. Gjihan, lërë le të shkoj se për ndryshe do të ndodhin shumë gjëra. Jo, nuk do shkoj, Dilara. Nuk do të shkoj. Këtë do e diskutoj më vonë, jo tani, sepse kemi një telash mbi kokë. Kuptoj këtë. Më lejo. Jo. Ka po ndodh? Po shkoj vje ime. Jo, ku po shkon? O zot, a me zor do ta mbani? Lërin le të shkoj. Nëse shkon ajo edhe unë do shkoj. Çka? Nuk mund të shkosh. Në derën e kësaj shtëpi eksplodoi një bombë. Veturoja ime fluturoi në qiell. Atje jashtë ka dikush që dëshiron të na lëndoj neve. Nuk jeni në vedi për të. Ku po shkoni? Askush nuk do të del nga kjo shtëpi. Derisa çdo gjë 100% të jetë e sigurt. Derisa policia të na thosë se mund të dilni jashtë. Nuk të dilni! Nuk dua unë! Askush nuk të hedhë asë një hap jashtë nga kjo vilë! U kuptuam! Bukur!
një shtëpi, Alper, një shtëpi. Aty ka të punësuar edhe fëmijë. Po ti kishte ndodhur diçka dikujt? Solmaz mos më çmend. A më dëgjon? Unë nuk kam asnjë lidhje me atë bombë. Unë as kam asnjë lidhje me atë bombë. Nuk po them se e bërë ti. Edhe ashtu nuk je aftë për atë. Por sigurisht që ti e din se kush. Gatë di un. Për herë të fundit po të them ty. Unë nuk kam asnjë lidhje me atë bombë. Alper, mos më çmend. Ti më lajmërove mua dhe më the se Gjihan Gyrpanari nuk ekziston. Ashtu më the. Te ke fjalën ti, a? Çfarë deshe thuash atëherë? Ti më lajmërove mua dhe më the se Gjihan Gyrpanari nuk ekziston. Në veturën e tij vendoset një mjet shpërthyes. Për çfarë e kishe fjalën? Jam vrasës un budallaqe. Shikoja këtë fytyrë. Unë atë dukem si një person që mund të hedhë në aer një person dhe familjen e ti. Unë e kisha fjallën për aspektin ekonomik. Financiarisht do të shkatroj ata. Do t'ja marrë nga dora atin një nga projektet më të mëdha. Mos fol si budala, Alper. Gjihan Gyrpënaria do të shkatrojt vetëm nëse nuk e fiton një projekt. Gjihan Gyrpënari, e ditë si sa me kompanijë gjigante është partner? A çdo ditë mija raportorëve ju jep të hanë grosh. Te e ditë sa kazan bën ato? Ulu dhe logarite. Por edhe këta nuk mund të bësh ti. Pasi mbi shpatullës dua nuk ke një kokë me tru, por një saksi me lule. Gjihani, a e bën një gjë të tillë? Jo. Ai u bë i pasur duke shit hamburger dhe torte në Dark Blue. Sigurisht e bën një punë të tillë. Ai është partner me shumë hotele dhe ka fituar shumë projekte. Kurse unë do ta shkatroj financiarisht. Do ja shter burimet atij. Budallaqe, nuk thash se do ta bëj të fluturoj në ajër. Vallë, si do ta bësh ti këtë? Me kartelen tënde që ka vetëm 50 euro në llogari. Jo, do të jem pranë personit që do ta bëj këtë. Kush na qen ka ai? Kush? Kush është personi që dëshiron ta fundosë Gjihanin? Çka të intereson ti? Çka ke? Mos pyet sikur kupton diçka. Alfer, shiko. Tani sa shpëtuam nga telashët. Edhe një herë mos bëj punë me njerëz të kot. Hajde, shko dhe bëj grim. Shko bëj grim tjetër sa nuk ta kam prishur un. Po shkojmë te Delara ti themi e kaluar qoftë. Bomba qenka. Çka kuptoi un nga bomba? Ti nëse më thua edhe për një orë të thjeshtë se është bomb, ikun. Në rregull, mos e zgjat më shumë. Shiko. Çka është kjo? Tani apo mbledh koleksion faculetash ti? Mos i hiq mendur ti. Në këtë faculet të shtiu Dilara. Ta dërgoj më njëherë në laborator. Kjo është gruaja ime pra. Kjo është gruaja që e dua unë. Ja kjo, ja kjo. Në xhepin e Ozanit kanë gjetur 4 gram lëndë narkotike. Mbrëm gjatë një kontrolli rutinor në një lokal nate.
U fuk djalim nuk vina cigare. S'mund të ndodh kjo. Ti je i qetë. Edhe në analizat e gjakut nuk është vërtetuar se ai përdor lëndë narkotike. Sigurisht se jo. Edhe si ka ndodhur? Gjatë kontrollit sigurisht që ndonjë person që ka dashur të ikë e ka hedhur në xhepin e Ozanit. Shpesh ndodhin gjëra të tilla. Yıldırım i e di. Shokët e kanë kuptuar më një herë këtë gjë. Ata e kanë parë se Ozani as nuk përdor, por as nuk shet një gjë të tillë. Por për shkak procedurës e kanë mbajtur pak në stacion. Kryeshefi jon kur e ka parë mbiemrin grypënar, më një herë më lajmërua mua. Faleminderit Fuk. Faleminderit shumë. Hetimi do vazhdoj në liri. Në seancën e parë do lirohet. Por ju sërish do të jetë mirë që ta ndiqni këtë proces. E kaluar qoftë. Mos u shqetësoni. Faleminderit për çdo gjë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Ju faleminderit shumë. Ja, shiko? Të tajmin e stani sa e bëri. Më falë shpirt. Unë nuk desha të të friksoj ty. As pak nuk desha. E di? Kur mendoja se Hazalli mund të mbyte, nuk mund desha ta kontrolloj vetën. Nën, në regull, mjaft më. Të mos flasim më. E mbyllëm këtë diskutim. Në regull? Haruam çdo gjë. Në regull. Nuk do të flasim gjansu. Gjansu, ti e di se unë qëndroj këtu për shkak të Hazallit, apo? E di. Hazalli nuk mund të ecë, pra ajo ka nevojë për mua. Sigurisht për shkak se edhe dua të jem edhe afër teje. Edhe unë e di këtë gjë, nuk është as pak e drejtë. Nëna jote Dilara nuk ka dëshirë që unë të qëndroj këtu dhe ka plotësisht të drejtë. Ajo ka të drejtë pasi këtë shtëpi e ka krijuar ajo. Ajo ka dhënë mund për këtë. Ajo ka rregulluar çdo gjë këtu. Ajo në këtë shtëpi u ka rritur juve së bashku. Ajo në këtë shtëpi ka kaluar kohë së bashku me babain. Në çdo skaj të kësaj shtëpie ka kujtime për ju. Ka të drejtë. Nën, unë të kuptoj ty. Por pse tani po flasim këto gjëra, nuk po e kuptoj. Unë vetëm dua të dish se çfarë mendoj. Shiko, me të vërtetë unë do të them diçka ty. Është shumë e vështirë të jetosh në një shtëpi ku nuk je e dëshiruar. Nuk ndihesh mirë, por unë duhet të qëndroj këtu, jam e detyruar. Kur të bëhesh ti nën, do të më kuptosh. Për të qenë nën, duhet të vuaj shpirti im. Ja, vajza nuk mund të ecë, ajo për pak deshi të mbytej në ujë. Çfarë të bëj unë? Sigurisht Dilara nuk mendon kështu. E di. Nën. Unë jam në vetëdi për çdo gjë. Pra ti dhe babai. Jo. Shiko, unë edhe ti mund të takohemi edhe diku në djasht. Unë mund të shëtis me ty, mund të shkojmë në teatr. Por Hazalli nuk mund të ecë, ajo ka nevojë për mua. Unë pa tjetër duhet të vi. Të betohem se unë dhe ti kemi një qëllim tjetër. Të betohem. Nuk je detyruar të më betohesh mua. Unë të kuptoj ty. Në regull, unë e di që më kupton. Por unë sërish po e them këtë që të mos dyshosh për diçka tjetër. Shiko, kur të shërohet Hazalli, unë edhe një hap nuk do t'a bëj në këtë shtëpi. Të premtoj, të betohem se nuk do t'a bëj asnjë hap. Shpirti im. Dikush më bëri kurth mua. Si ashtu bir? Kush mund të të bëj kurth? Papritmas më thëri dikush mua. Ajo është pronare një lokali ku shkoja unë më parë. Edhe, mandej. Nëse ti ende e kërkon Myge, eja këtu sekonde fundit ajo vjen shpesh këtu tha. Kush është Myge, bir? Ajo vajza, me të cilin isha bashkë. Çka është kjo, mrekulli? A të qeu? Ozan, si duket unë dua të jem e pasur. Por atër unë do të urejti. Mua, nuk mundesh. Më dashuron mua? Sigurisht që të dashuroj.
pastaj e grabit i vilën. E grabit e në vilën. Pa e vajs. Si do qoftë, shkova atje të takoj Mygen. Qëndrove një kohë të gjatë atje. Edhe personelit atje e tregova fotografinë e saj, por asë njëri atje nuk e njihte atë. Fytyra nuk më duket e huaj, por nuk e di. Shikoj më afër, shikoj me kujdes. Vla, përbes këtu çdo ditë vin nga 300 klient. Cilin ta mbaj mendun? Por nëse ju jeni bashk pritë edhe pak sa ndoshta do të vijë ajo. Në rregull, faleminderit. Ka mundsi një ujë mineral? Pastaj derisa un po prisja një person më ra mua. Ishte njëri çuditshëm. Çka po bën valla? Shiko përpara. Më fal valla. Është errësirë dhe nuk të pash. Më fal. Mirë, në rregull, nuk ka rëndësi. Vetëm këta mungonin. Kontrolloni. Si? A është i mirë malli? Çka është ajo? Mua më pyet. Prej me e doli kjo? Shikoni zotri polis, me të vërtet kjo nuk më takon mua. Ju betohem se nuk është e imja, po gaboni, ju lutem. Jo, e imja është, e imja. Mereni. Shikoni, me të vërtet kjo nuk është e imja, po ju them. Birë, u fuku tregoj. Tregoj se do ketë kontrol. A i friksuar që mos ja gjejnë aty dhe ta ka vendosur ty në gjep. Babo, na qas nuk ishte kontrol. Sigurisht që dikush i ka informuar më erët atë. A i qëllimisht të përplas me mua. A i qëllimisht ma vendosi drogën në gjep mua dhe pastaj u largua prej aty. Qar po thua ti? Nuk e di, por dikush seriosisht po merret me ju, Gjihan. Së pari bomba, pastaj kjo, të gjitha ndodhe njëra pas jetrës. O, zoti madh. Qfar bombe? Mirë, qetësohu tani. Çfarë bombe, baba? Çka po ndodh? Qetësohu, Bir. Sot në mëngjes, në garazhin e shtëpisë tonë ndodhi një shpërthim. Në veturën time kanë vendosur bombë. Vetura ime fluturoi në ajër, Bir. Mos u qetëso, Bir. Askujt nuk i ndodh asgjë. Askujt nuk i rrjedh asnjë pikë gjaku. Mos u brengos ti. Baba, çka po thua ti? Çdo kush është mirë apo? Të gjithë janë mirë. Mos u brengos. O zot, kush e bëri këtë? Pse e bëri këtë? Çka dëshirojnë nga ne? Nuk e dim, Bir. Nuk e dim. Po hulumtojnë tani. Çka thon policat? Po hetojnë, o zanë, mos u shqetësoti. Edhe ne po hulumtojmë, në regu? O, zoti madhë. Mustafa! Mustafa, që ka ndodhi? Mustafa! Mustafa, Bir, alo! Qfar? Çka ndodhi këtu? Mustafa nuk dëgjon zoti Rami. Ai përkohësisht nuk do të dëgjojë as pak për shkak të shpërthimit të bombës. Çfarë bombe? Vendosën bombë në veturën e zotit Gjihanit. Çka thua ti? A nuk e dini ju? A jora në detë? Po, Bir. Me gjithë karrocë? Çka ndodhi pastaj? Për fat të mirë Gjansu e ka parë. Ajo erdhi na tregoi neve. Ne u hodhëm në detë dhe shpëtuam, Bir. Çfarë ditë është kjo sot? Një ditë e tillë, pra, kjo është një ditë e tillë, Bir. Gjihan, a ka dikush ku dishon ju në lidhje me rastin e bombës? Nuk e di, Yildirim. Nuk kam asnjë dëshmi në dorë, asgjë nuk kam. Mandej, në ditët në vijim, ne duhet të vazhdojmë kontratën e projektit tonë. Ndoshta kjo ka lidhje me këtë gjë. Ndoshta tentojnë të më friksojnë mua. Por ne nuk do të pregohemi apo? Nuk friksohem, Bir, nuk friksohem unë. Nëse friksohem, ata do të më bëjnë shumë presion. Por në fakt unë nuk mund të lejoj që edhe ju të dëmtojeni, Bir. Baba, shiko, pa marrë parasysh çka do të ndodh, unë gjithmonë do të jem pranë teje, di e këtë. E di, Birim, Luani, e di, faleminderit shumë. Nana nuk duhet ta di se të kanë arrestuar ty. Në rregull, ajo përjetoi shumë gjëra, tani nuk ka nevojë të shqetësohet edhe për këtë. Nuk duhet të mërzitet. Kjo do mbetet mes neve treve apo jo? Ti ishe tregi. Në rregull, baba. Edhe unë mendoj njëjtë. Sërish të kaluar qoftë. Je munduar, Thomas, faleminderit. Edhe unë jam në shok, Dilara. Shok. Po, edhe ne jemi shok, Alper. A të kalojmë në salon? Zonja Gilsteren? Përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëro, Solmaz. Dilara, pse erdhi kjo grua?
Nuk e di, kur ka kuptuar për bombën ka ardhur me vrap. Nga e kuptoj ajo, Azali ka treguar? Çka ka shpirt? Nëse ka pëlqitur bomb, ka pëlqitur bomb. Ti mund t'i lajmërosh vajzës tënde dhe ta pyesësh a je mirë, pasi pëlqiti bomba. Ai do të thotë mirë jam. Sidoqoftë, ndoshta ka dashur ta vizitoj. Në rregull, ka ardhur, ka vizituar, le të shkoj tani. Le të vi, çfarë dëmi ka? Dilara nuk mund t'u besoj vesh vetë mirë kur e dëgjova. Haj Dilara, po ti kishte ndodhur diçka dikujt. Mos pyet, Solmas, kaluam lehtë me të vërtet. Ku është Gjani? Po vrapon andej këndej, ka punë në polici me kompaninë e sigurimit. Me çfarë psikopati jeni ngatruar ju, ha? Çfarë lloji maniakut është ky? Nuk e dim, Alper, as ne nuk dim. Kush ka aq urrëti ndaj nesh, kush mund ta bëj këtë gjë? Ozan, si je? E kaluar qoftë, shpirt. Faleminderit. Gjean, e kaluar qoftë. Faleminderit, Alper. Si jeni? Si t'jemi, Alper, e dinë edhe ti. Ozan? Ku je, Bir? Zonja e mine më tha se ke qenë te Egea. Të thras pandal për telefonin e ketë mbyllur. Po, nën te Ege isha. Unë nuk e dija për bombën. Pse e ke mbyllur telefonin? Nuk isha mbushje. Unë një mi herët a nuk të kam thënë që ta mbash hapur telefonin? Vdiqen nga meraku. Në regull, në regull, ke të drejt, më fal. Më fal shumë. Unë një natë nuk erdhe në shtëpi e shiko se çka ka ndodhur. Ka ndodhur plot gjera. Ndodhen shumë gjera. Është Azali në dhomë? Po, në dhomë, po pushon. Shkoj ta shoh. Në regull.